Jam rritur pranë një atmosfere cila mund të karakterizohet si nërthojza në demokratitë për atë kohën, që ishte, me urrejtje për diktaturë, e qëfar do tipi që ofta jo, me një farë ngjyrimi të krishten, po të doni, po përdori këtë fjalë, sepse fillova studimet e fillores një shkollë jezuita, dhe fillova të kuptoj pak nga bota katolike, nga besimi i krishten. Kur isha në klasën e 5 dhe kishim si profesor të gjuhës shqipe Skënder Luarës, i cili ishte komunist, po, komunist i ndershëm. Edhe në atë kohë kur bëhej rekrutimi i studenteve për të hyrë në partinë komuniste, në atë kohë ndolli që një prej shokëve të mi të klasës, Vasil Lazari, më dha për të lexuar një libër i cili ishte mi Marksin. Flitë mi doktrinat ekonomike të Marksit e pastaj flitë edhe mi personin e tij, mi zhvillimet e doktrinës së tij. Më bani përshtypje disa pasazhe në cilat Lenini kritikohej si një njeri i cili kishte devijuar nga marksizmi i vërtet. Unë ato natyrisht në ato kohëna nuk disha se që është socialdemokracia ose se si janë zhvilluar të rrymat e ndryshme marksiste në Europë, po kjo më bani përshtypje. Edhe kur Vasili erdhi më tha e si të duka në këne, i tha që thaq, jam shumë i kënaqur që pata mundësinë të lexoj këtë libër, se mësova diçka nga marksizmi. E i thash, po pak u çuditë kur pash se Marksi nuk paska qenë dakord, ose të themi, marksistët nuk paska qenë dakord me leninistët. Jo, tha, së është e mundër ajo. I thash, ja ku është libri, edhe i përktheva ato pasajet, mbeti shumë keqë. Edhe më tha, po më jep tha këtë libër, sa se do t'ju tregoj aty në shokëve të mia dhe pastaj flasim. Po pastaj nuk folëm më kurrë, kjo është atë. Se ata kuptuan më herë si shkalla e diturisë time të asaj kohe ishte e tillë që të mund bënte kritika, në fjalë, ëh. E kështu shpëtova nga komunizmi, në fjalë. Kjo ka qenë një fenomen important i rëndësishëm në jetën time. Zoja zëtë një mirë nama, mirë se vini në përkujtimin e profesora Shqipipës, në ditën e 95 vjetorit të linjës, që Vatra ka organizua për të nëjrua me mirënjohje, jo vetëm për kontributin që i ka dhanë kulturë shqiptare, por edhe për shërbimin që i ka bënë kësaj organizata kombëtare, si për krasë dhe për një periudhë shkurt, një vjeçare, edhe si kryetar dhe editor i gazetës Dielli. Nga ligjëratat e autorëve të kompetentë të cilët e kanë njohur profesor Pipën edhe personalisht, do të njihni me shumë aspekte këtij personaliteti poliedrik të kulturës sonë: poet, shkrimtar, eseist, polemist, kritik, studios, filozof, botues, i pa lodhën deri në vdekje, konsekvent qëndrimit e tij. Komunizmin e ka pasqyruar dhe e ka quajtur ashtu si është: panslavizm, shërbim të një ideologjisë huaj kundër interesave të njerëzimit përgjithsisht, edhe të kombit shqiptar në mënyrë të veçantë. Kjo konferencë shkencore do të jetë një kontribut i vlefshëm për njohjen e Shqipipës nga opinioni shqiptar dhe besoj se do të jetë nxitës për studime më të tejshme të veprës tij të larmishme. Dëshoj shprehimin e njohjes së Zotit Dalim Greca, që bashkë me ligjëruesit ka koordinuar organizimin e këtij përkujtimi dhe kam kënaqësinë t'ja kaloj mikrofonin ta moderoje. Ju uroj mbrëmje të këndshme. Faleminderit. Këtë veprimtari e kemi konceptuar tamam një veprimtari që i kushtohet lindjes njeriu të madh të letrave shqipe Arshipipës. Po ta shihni jo rastësisht. Këtu kemi vendosur një karrik ku do të ishte profesori, nëse do të ishte në lindjen e tij. Kemi vendosur një tuflule që presupozon ditëlindjen e tij dhe kështu së bashku, duke plotësuar këtë edhe me ekranin, ne kemi menduar që profesor Arshipipa të jetë sot mes nesh ashtu i gjallë. Prandaj zgjodhëm ditën e lindjes dhe jo ditën e vdekjes. Gjithsesi, për të nderuar kujtimin e profesor Pipës,
do t'ju kërkoja, do t'ju lutesha, që të qoshit në kam dhe me një minut heshtje, ne të nderojmë kujtimin e ti. I përjetëshëm kujtimi, profesor Arshil Pipës. Të nderuar pjesëmarrës, në këtë veprimtari modeste, e para e organizuar nga Federata Panshqiptare Amerikës Vatra, që profesor Arshil Pipa pati nderin ta drejtoi për një kohë të shkurtër, prill 1991 qershor 1992, si dhe të editoi gazetën Dielli, studiosit që kanë marrë përsi për kontesat do të sjellin madhështinë e figurës shumë dimensionale të Arshil Pipës, njëri prej princave të letrave shqipe, filozofit, poetit, kritikut letrar, studiusit brillant, pedagogut shkëlqyer, gjuhëtarit, mblesit dhe studiusit folklorit, qendrestarit të paepur të burgjeve komuniste, denoncuesit të ferrit komunist për mes librit të burgut dhe poezive kushtuar bashkëvujtësve të vetë, si që është rasti i Gac Qunit, ish nxënësit të vetë, studentit të vetë, apo i Kristo Kirkës, bashkëthemelusit të Vatrës, dy prej elegjive më të dhimbshme që sjellin atë që quhet ferri dantesk i burgjeve shqiptare, dhe ne do t'i dëgjojmë ato edhe të interpretuara këtu. E kanë vlerësuar profesor Pipën duke ngritur në lartësinë e Nolit dhe të Konicës. E kanë krahasuar si antikomunist me Solzhenitsinin në Rusi, Gjilasin në ish Jugosllavi, dhe profesor Arshil Pipa i treti si simbol i antikomunizmit shqiptar. Këto janë vlerësime të BBC-s të bëra gjatë emisioneve të veta, ndërsa krahasimin vënja në të njëjtin piedestal me Nolin dhe Konicën e ka bërë kritiku letrar poeti ynë i njohur Rudolf Marku. Duhet të thënë që në fillim që Arshil Pipa është një figurë poledrike, është një figurë të cilën mund të rradhisësh pa frikë, së bashku me Fanolin dhe me Faik Konicën. Kujtohet një që një emision i BBC-s, duke folur për tre figurat më të shjuara të antikomunizmit, rradhit Solzhenitsinin në Rusi, rradhit Gjilasin në Jugosllavi dhe Arshil Pipën shqiptar në emigracion në Amerikë, në emigracionin shqiptar. Duhet të them që Arshil Pipa është një personalitet i një formati europian dhe botëror. Gjithsesi, le t'ua lëm radhën folësve dhe ekranit për të hedhur dritë mbi figurën e madhërishme të Arshil Pipës. Unë poftoj këtu zotin Frank Shkreli, një nga gazetarët e shkëlqyer të botës shqiptare, ish drejtori Euroazis. Faleminderit Dalip. Mirëmbrëma. U falenderoj për kujdesin edhe për durimin. Unë erdha sonde kështu se e kam njohur profesorin dhe e kam takuar disa herë, por asnjëherë nuk e kam parë me kravatë kështu të veshur ose ashtu. Edhe unë si një ish seminarist e respektoja të thjeshtësinë e tij, kështu që it's in his honor, so to speak. Edhe do, unë i thash profesor Gashi, do të lexoj në stilin radiofonik që ta shpejtsoj pak ma shpejt. Janë 6 faqe gjësejt, kështu që u falenderoj për vëmendjen. Duhet përshëndes Vatrën për organizimin e këtij tubimi sonte për të shënuar kujtimin e profesor Arshil Pipës me rastin e 95 vjetorit të lindjes. Është me vend të fakt as detyrim që këpër vjetor të shënohet ashtu që të mos hidhet në harres ky burr i madh i Shkodrës dhe i Shqipërisë, i cili me aktivitetin dhe veprat e tija që i ka lënë pas, ka nderuar veten dhe kombin. Marim pra pjesë në kujtimin e një shqiptarit madh, për ta kujtuar sonte jo vetëm me miq të vjetër të Arshil Pipës, por dhe me dashamirë të ri të cilët ndoshta nuk kanë patur rastin ta njihnin sa ishte gjallë. E kujtojmë në shenjë nderimi dhe respekti për veprën dhe kontributin e tij në fushën e ndryshme, në fushë të ndryshme, por dhe si patriot dhe të një veprimtarie të shumanshme krijimtarie, si në letërsi, filozofi, poezi, kritik letrare, në fushën e studimeve politike, përfshirë shkrimet dhe veprat e tija mbi stalinizmin shqiptar dhe mbi Kosovën. Si shqiptar dhe si mërgjimtar, i kemi borxh profesor Arshil Pipës dhe familjes tij të vuajtur dhe të sakrifikuar.
Në të vërtet, kemi një detyrim moral që ta kujtojmë jo vetëm atë dhe vujtet e tia personale, por dhe sakrificat sublime të familjes Pipa në përgjësi në ndrezimin komunist të Nvërhoxhës, si që ishte vrasja e vllajt të ti dhe mbrojtësit të pafajshme të elitës kulturës shqiptare, përfshirë klerikët më të njohur katolik Shkodrës, avokatin e shquar Shkodran Muzafer Pipën. Familia Pipa është njëra prej familjeve Shkodranë dhe Shqiptare, e cila me vendosmëri luftoi për të drejtën dhe për lirinë e çdo individi, për demokracinë e Shqipërisë dhe kundër vendosjes së diktaturës komuniste në atë vend. Shembjen e komunizmit ajo kishte ëndër dhe shpresë. Si patriot dhe si intelektual Arshipa Pipa nuk pushoi asnjëherë, s'luftuari drejt këtij qëllimi dhe në mbështetje të drejtave të njerëzit, të fjalës së lirë dhe për lirinë dhe demokracinë e Shqipërisë dhe të Kosovës në përgjithësi. Visazhiti, një tjetër shkrimtar e poet që ka vujtur tmerrin e burgjeve të rezimit komunist, pas takimit për herë të parë me të në Washington, ka shkruar se shihej që Arshipa Pipa ishte njëri i prerë, i pa kompromis, mallërisht i pamshirshëm me diktaturën. Argumentat e arshiut kundër diktaturës kishin bazën në një përgatitje të gjithanshme arsimore, kulturore, politike dhe filozofike perëndimore. Arshipa Pipa, përveç përvojës akademike dhe universitetit më të njohur amerikane ku ka dhënë mësim për dekada, dituria dhe angazhimet e tia në mbështetje të lirisë dhe dinjitetit njerëzor e kanë gjithashtu bazën edhe në vuajtjet e tia personale dhe të antarëve të viktimizuar të familjes tij. Mishrimi i përvojës akademike, zgjurësia e tij prej natyrës dhe vuajtjeve veta dhe të familjes e bënin Arshipa Pipën një bashkëbisedues tepër interesant, ndonëse nga një heri pa kompromis, që një heras i angazhon të më respekt si kolegun ashtu dhe kundërshtarin, duke paracitur argumentet e veta me një gjallëri përbindëset idealeve dhe qëndrimeve të tia. Ishte i fort në argumentet e tia, i palkundur në bindjet dhe parimet e veta. Kishte pak fjalë, por bindës. Disa mund thonë se Arshipa Pipa ishte një personalitet kompleks, dhe kritiket e tij do ta karakterizonin ndoshta edhe si pa kompromis në qëndrimet e tia. Dhe disa do të thoshin se ai ishte i vështirë në marrëdhëniet me të tjerë. Por kritikët e mirëfillt, si dhe adhuruesit e tij, e dinë se vepra dhe kontributi i profesor Arshipa Pipës peshon shumë më rënd nga ato që kritikët e tij mund t'i karakterizojnë si tmeta ose mungesa. Mund të mos jesh dakord me Arshipa Pipën për ndonjë qëndrim ose pikpamje të tij, por kjo nuk mund të përdoret për të morhuar vepra dhe kontributin e tij në lamit të shumta, të gjuhës dhe të kulturës dhe të mendimit politiko-filozofik, të botura jo vetëm në Shqip, por dhe një numër gazetash dhe në gjuhë të huaja më të rëndësishme të botës, janë anglishtja, frangjishtja, italishtja dhe gjermanishtja. Prandaj në këtë përvjetor të lindjes ta përkujtojmë Arshipa Pipën, ashtu siç e mbajmë mend kur ishte gjallë, një person me trup të vogël fizik, por një figurë e madhe e kombit të në fushën e letërsisë, gjuhësisë, filozofisë, publicistikës dhe mendimit politik. E mbajmë mend si një adetar i përkushtuar ndaj fatit kombit vet dhe çlirimit nga komunizmi. Si një person me një energji të palodhshme antikomuniste, kurdo dhe kurdo e donte nevoja me bindje të palkundura në liri dhe demokraci për shqiptarët. Përveç sallave universitare të Amerikës, ku ai përhapte gjuhën, kulturën dhe letërsinë shqipe studentëve amerikan, ndodhte që Arshipa Pipën ta gjenit edhe duke demonstruar në përrrug, përfshirë para kombeve të bashkura në mbështetje të drejtave të lirive të shqiptarëve në Kosovë dhe në Shqipëri. Sy pa trembur dhe besnik ndaj idealeve të veta, si në burgjet e Nvërhoxhës, ashtu dhe në Mërgim, Arshipa Pipa nuk kishte frikë prej askujt. Përkundrazi, regjimi komunist kishte frikë atë. I tillë ishte adetari, shkrimtari dhe poeti Arshipa Pipa, një zënë që ndryshe dhe mosdo, por një zënë i artikuluar shqiptar, një mbrojtësis drejtës dhe lirisë njeriut, për këtë arsye gjatë gjithë jetës ti, me gjithë se jeton të në Amerikën e Largë, a ishte një kosisht edhe një personi frikshëm për diktaturën enveriste. Me një rast në vitin 2005, ish presidenti Bamir Topi i Shqipërisë, ka folur për sakrificat e familjes Pipa dhe duke përmendur specifikisht vlezrit Arshi e Muzafer Pipa, njëri shkrimtar dhe tjetri jurist, ka thënë se liria fillon e shuhet atëherë, kur vritet shkrimtari si zëri më i artikuluar e shoqërisë, kur vritet avokati mbrojtësis drejtës, atëherë kur frika mbyt kundërshtimin, atëherë kur zëri ndryshe shihet si kërcënim.
Shkrimtari është personazhi më i frikshëm për diktaturat dhe diktatorët, ka thënë ish presidenti shqiptar. Diktatura vrau drejtësin duke vrarë mbrojtësin e drejtësisë të vllajin Muzaferin, por nuk vrau të zërin e artikuluar të shkrimtarit dhe zërin ndryshe të Arshipipës i cili jehoj në përëndim. Thuhet shpesh se pena është një armë më madhe ose më fortë se pushka. Arshipipa penën e përdori me qëllim bujar për të lartësuar mirësitë dhe bukuritë e njeriut dhe të natyrës dhe në mbrojtje të lirisë dhe demokracisë së vërtetë. Arshipipa i cili sjell ndër emrit shkrimtar dhe poet në shkrimet e veprat e tia, shohim se ai edhe në vujtjet më të rënda të njeriut përpiqet të kap thelbin e vlerave dhe të virtyteve më humane dhe më të bukura, si dhe luftën dhe kacafytjen midis mirës dhe të keqes, duke dëshmuar një herë si dhe fisnikrinë e virtyteve më të larta të kombit. Gjatë viteve në burgjet komuniste, Arshipipa ishte njohur dhe kishte lidhje miqësi të ngushta me përfaqësues të lartë të klerit katolik, bashkëvujtës me të në birucat komuniste, përfshirë edhe i peshkvin dhe shkrimtarin Vincenc Prenushin, për cilin Pipa ka shkruar se madje edhe në rrethanat më njerëzore në të cilat jeton në Burg, Prenushi pasqyron të disa prej këtyre vlerave dhe vërtyteve njerëzore të shqiptarit. Ishte i but në shpirt, e i paq, i thelli i devotshëm, i kushtuam kryeput misionit vetkishtar në kuadrin e cilit dinte me pajtue me një urtësi të bindshme dashunin e vetë për atë dheun dhe shijen për letërsin. Në sen klasike, kujtime vi Vincenc Pranushin, Arshipipa vendukje vujtje dhe mundimet, por dhe vlerat komtare njërzorë dhe letrarët Vincenc Pranushin duke cilësuar se digniteti kishtar i Pranushit i kombinu me vlerën e ti letrarë dhe i këshyrun në prizmen e patriotizmë shqiptare i fëtyrës ti një rëndësi madhore në raut e përfajsusve të kombit. Pipa ka shkruar se si ullheqës i lartë i kishës katolike dhe si njëri njani prej përfajsusve të daluar të letërsis komptare, ishte e qartë se im Zotë Pranushi nuk do të kishtet gjatë me komunizmin, i cili është në të njajtën kohë si kunder fes, ashtu dhe kunder komsis. Ashtu dhe ndoli, i burgosur e i rahur e i torturuar, i lidhur kam shëduash, i varun e i munduam në burgun e Durrës, si shkruan profesorashi Pipa, për mikun e vetë, i peshkin Pranushi dhe u drejtohet lexuesve. Përftironi të ashti këtë njeri, një burg 65 vjeçar, një prelat të nalt kishës, një nga të fortët të rallët shkrimtar të rilindjes, ende të mbetën gjallë. Përftironi të varun asisoi në një nevojtore të degës së sigurimit. Është pikrisht ky përfyturim i vujtjeve të mikut të tij, të cilin profesora Shipipa kishte gjithë jetën para vetes kur kritikon të komunizmin, por ishte edhe një përfëtyrim që ajdo të dëshronte të rikryohet sonte dhe të mbetet gjithmonë në ndërdëgjegjen tonë kur flasim për atë regjim. Prandaj nuk është për të habitur se ishte ky përfëtyrim, kjo skenë e shumë të tjera si kjo, që e bënd të Arshipipën të papajtueshëm, ose si që ka shkruar Visarzhiti, madhërisht të pamëshirëshëm me regjimin komunistë në Verhoxhës, të cilin ajo luftoi me gjitha energjitë e veta. A i përftyron të mikun e ti, të rahur e të munduar të varur në një nevojtore të degës sigurimit, i cili referohet si simbolis së kaluarëms Shqipnis, me cilin me mburemi, këti njeri u i cirë rëmbehet me dhunë nga shtëpia e përvujnë të një katundi, ku kalon të ditë të mbramet jetës vetë. Por Arshipipa, shkrimtari dhe poeti i burgosur, i torturuar dhe i vuajtur, fatbarësisht e psoj pak më mirë se Vincenc Pranushi, dhe shumë bashkëvujtës të tjerë që i kanë lanë eshtrat të tyre në burgjet dhe në kampet e përqendrimit, varet e cilve nuk dihen asot. Arshipipa mundit të shpeton të përsekutimeve dhe vujtjeve të mateshme me aratisjen dhe eventualisht me vendosjen e ti në Shtetet e Bashkuara. Për fatë mirë të ti, gjithashtu, por nëryshen nga shumë bashkëvujtës të ti, të cilët ishin aratisun nga Shqipëria pas ardhjes komunizmit, në pushtet të cilit vdishin para se shikonin Shqipërinë postkomuniste, a e mund shihte më në fund shembjen e një regjimi, nga i cili kishte vuajtur vetë dhe i cili kishte viktimizuar dhe përsekutuar familjen e tij. Por gëzimi për shembjen e komunizmit në Shqipëri dhe në mbar Evropën lindore fatkesisht u kthye shpejt në një zhgënjim të bindjeve të mbrendshme të Arshipipës, si ai kishte vlerat e kombit vet. Ai kishte vendosur të kthehej në Shqipërinë pas diktaturës komuniste, me qëllim që të mos kthehej më në Amerikë.
por gjeti një vend aq ndryshuar nga diktatura komuniste, një vend i cili i duke si i huaj në krahasim me Shqipërinë dhe vlerat që kishte njohur ai. Ai shpresonte për një Shqipëri ndryshe pas shembjes komunizmit. Por megjithse u largua për dytën herë fizikisht nga Shqipëria, kësaj rrallen nga Shqipëria postkomuniste, ndahej kur nga Shqipëria i dhuruar, ai nuk u nda kur nga Shqipëria duke i dhuruar bibliotekën e tij të pasur, përfshirë të gjithë veprat e tija, që ishte vetme pasuri që kishte për veten bibliotekës së Shkodrës. Profesorashi Pipa ishte pranuar me krah hapur në Shtetet e Bashkuara për të dhënë mësim në një numër universitetesh anëmban vendit. Ai besonte në liri dhe demokracinë të vërtetë dhe ishte një zanj denj në mbështetje të drejtave të individit. Si i tillë, as veprat e Arshi Pipës, as qëndrimet e tija ideologjike dhe politike të tija, që në të vërtet shpesh ishin edhe kritike ndaj politikës së mbrendshmet dhe të jashtme të Amerikës, vendit të tij të adoptuar nuk kërcnoi as paqen, as sigurinë, as rendin shoqëror në Shtetet e Bashkuara. Përkundrazi, Amerika e pranoi atë ashtu siç ishte, si një vuajtës i komunizmit, si një mbështetës të lirisë dhe demokracisë, faji vetëm i cilit ishte se e donte Shqipërinë lirë nga komunizmi ndërkombëtar. Si rrjedhim, lind pyetja nëse Shqipëria postkomuniste e ka pranuar ose jo Arshi Pipën dhe të tjerë shkrimtarë apo poetë shqiptar në perëndim të aratisur nga komunizmi dhe se si përgjigja ndaj kësaj pyetje pasqyron mbi lirinë dhe demokracinë e vërtetë sot në Shqipëri. Unë jam dakord me deklaratën e shkrimtarit dhe poetit të madh Martin Samaj, 90 vjetori i lindjes i cili shënohet gjithashtu këtë muaj, dhe mikin ngushtë i Arshi Pipës, se Shqipëria do të jetë me të vërtetë lirë vetëm atëherë kur shqiptarët do të kenë mundësi të lexojnë, të studiojnë dhe të vlerësojnë veprat e shkrimtarëve të tillë të mëdhej si Arshi Pipa. Unë do të shtoja se Shqipënia do të jetë e vërtetë lirë përderisa, më falni, nuk do të jetë vërtetë e lirë përderisa nuk ekziston një pajtim i vërtetë me bitë e saj siç është Arshi Pipa. Një pranim dhe pajtim me ta në fushën politike, mediatike, në kulturë e letërsisë edhe në qarqet akademike shqiptare. Në përfundim dhe në përputhje me atë që i ka thënë Martin Samaj, unë besoj se pa pranimin e shkrimtarëve si Arshi Pipa dhe pa zhdukjen e parazgjykimeve politike, letrare dhe ideologjike ndaj shkrimtarëve të kombit si Arshi Pipa dhe pa krijimin e një atmosfere për të kapërcyer dallimet politike dhe ideologjike të periudhës komuniste midis shqiptarëve, përndryshe Shqipëria dhe kombi shqiptar do të mbeten si një anije e palëvizshme, e ngarkuar me zemrën e rënduar të poetit që simbolizon shpresat e tij të rreme. Arshi Pipa, u falenderoj. Unë jam lindur në Shkodër në 27-28 korrik 1920, po e them këtë sepse po shoh se kam një tjetër datë lindje në regjistrin e gjendjes civile. Kam lindur në Shkodër nga një baba i cili vinte nga Libohova, nga nana që ishte shkodrane. Këtu në Shkodër, pastaj kam ba mësimet e fillores edhe të mesmes. Në orta është interesant të them se filloren e kam marruen në shkollën e jezuitëve. E ma dhonë kalova në gimnazin e Shtetit edhe aty kam ba 8 klaset e gimnazit, edhe prej andej mora maturën dhe me i fjal rritja jeme ka qenë shkodrane. E ta kemi në sfond për ta pasur më konkret, profesore. Ta shti do të ftoja profesor Mitat Gashin që të sjell kontesën e ti për kontributin Arshi Pipës si kritik letrar, si analist politik edhe... Faleminderit zoti Greca dhe të falenderoj për organizimin e këtij programi në kujtimin e profesor Arshi Pipës. Tema ime sonte është guximi intelektual i profesor Arshi Pipës. Në librin e tyre Intellectual Virtues, Robert Roberts dhe Jay Wood nga Wheaton College, ndër të tjera rreshtojnë disa virtyte cerebrale të inteligjencës njerëzore.
Ndër këto janë dashtunia për të ndjek dijen, guximi intelektual, qëndrueshmëria ndaj bindjeve kur ke fakte dhe arsye dhe kur ato nuk janë popullore, përulësia, mos me zhgaravit e me shkrye për me rënë sy, por se ke diçka thelbësore që do me thonë, autonomia intelektuale, kur nuk pranon çdo lloj ideje pa e si të mbarë mirë, i rëndita këto virtyte sepse më kanë sjellë ndërmend profesor Ashipipën. Sa herë që lexoj apo kujtoj Ashipipën, më bin ndërmend këto virtyte. Ashipipa e ka dashur dhe e ka ndjek dijen. Ai kur nuk ka qenë i lëkundshëm në karakter dhe në mendime. Si rall kush u ka qëndruar besnik bindjeve të tij, si intelektual i përgjithshëm, Pipa kur nuk ka shkruar për me u duk, por ka dashur me publiku atë çka ai thellësisht ka menduar dhe është thelbësore për të thënë. Profesor Pipa ka qenë mendimtar i pavarur në kuptimin e plot të kësaj fjale, nuk ka pranuar çdo lloj ideje pa e futur në sitën e vet të arsyes dhe të logjikës. Në temën time të sotme, unë do të përqendrohem tek virtyti i guximit intelektual të profesor Ashipipës dhe për të ilustruar guximin intelektual të tij do të jap vetëm disa shembuj, pak shembuj të u bën një vështrim veprave të tij në poezi, kritik letrare, gjuhësi, analiza politike dhe publicistik. Roberts edhe Wood theksojnë se forma më e dukshme e guximit intelektual është rezistenca në mbajtjen e pikpamjeve jo popullore. Kur profesor Pipa ishte i ri, student në shkollë të mesme, në atë periudhë, ideologjia marksiste kishte hyrë edhe në Shqipni. Mbas pushtimit të Italisë, pushtimit të Shqipnisë nga Italia, profesor Ashipipa dhe shumë të ri tjerë i kanë pas mundësit që të anojnë në anën marksiste, komuniste. Profesor Pipa, me mendën e tij kritike që kishte, zgjodhi rrugën antikomuniste, qysh në fillim, edhe ditit dalloje të keqen nga e mira, e pa që komunizmi si sistem nuk është i mirë për njerëzimin. Në librin e Burgut, jo vetëm që në kohën më të vështirë, Pipa merr guximin me i bën kritikën e duhur sistemit komunist, por ai i lën historisë së letërsisë shqipe një testament mbi krimet e komunizmit. Në parathonin e këtij libri, shkruar në vitin 1958 në Detroit, ai tregon se zgjodhi vargun jo sepse vargu është sintetik edhe zemrën më pak, por donte të paraqiste jehonën e shpirtit tu kap momentet e realitetit, ose si të shkruan vetë ai, me ruajt qastin vështrim plot, herën pas herë, në mënyrën që ndija e kohës, e asaj kohët të mbetej e gjallë. Një për përshkrimive të këti realiteti, gjatë periudhës ku ka qenë burga ai, është kanali, që të regon vujtjen e të burgosënve në kampën e vloqishtit në Korçë. Poeti shkruan, nga Korça bubullon, thurila shiu, rjedhin për mushamas, mbi krena shtroje, përshtilën, strukën, gjindja, ndërmbulloje, një lamsh ku qelbën recka mish njerëju. Dhe vazhdon, kur rojeve u teke me u zbavitun, mershin dëkën nga puna, zakonisht fetar a një shkolle, dhe me bisht lëpate u hynshin, sa tishin mërzitun. Mandej një doq hypshin mbi kërbisht, që i ngjit të posikalin të e shëtitun, për gjatë kanalit hyja të i britun, e ja diftojshën punëtëris me gisht. Sabotator i poshtër, klysh i carit, sabotoni po deshet ju tjert, zgërdhinshin, ngërdheshin, atëherë, dy tre zuzarë, matlik, shokët e të parit, shtymen i epshin në gjollë, që nga Skarpati, dhe qitmen kryet me hujnë i rishin gati. Në përshkrimin tjetër, jep në poemin Kështjeli, përshkru njëtën e burgut në Gjirokastër, nga ku baba i ti vjen, Pipa shkruan, kush e mendon të se prej këti kështjeli do të asoditësha rishtas pamjen tënde, kur me prindin erdha të shpia e etnve, e shumë u dogjon, nuk
i Doxhi Huj, greku, italiani, por banori i tyne gjatë luftës qytetare. 26 vjet mbas shembjes së murit Berlinit, sot, propaganda komuniste ende glorifikon luftën nacional shërimtare. Pipa kishte guximin në vitin 1950 në burg, në letra cigarësh të shprehte se ajo ishte luft qytetare, luft civile. Në përburgje të burgosën dhe u banin edukim politik, Pipa shkruun mbi këtë. Na thonë se sot na me që kemi greket, se jemi lidhun kundër komunizmit me ta për një qëllim, dhe në pjesën tjetër të strofës ban pyetjen, shqiptar, a i nifni harruat Harmovën, një fshat që e terrorizuan greket, Kristën e Govanin, shërptorën e Zotit Dheut, Therën me Thika, Egzotin Qam Harruat. Në pjesën përmbyllëse të kësaj strofe, Pipa deklaron, jo, nuk e du lirin që më falë anmiku, ma par kalbëm e vdes ndër këto podrume, se me shpërblyje kamatën e lirimit më turpin e një heshtje e trathtare. A Shqipipa si kritik letrar? A Shqipipa është themelusi i kritikës letrare shqiptare. Qysh në moshë të re, e pase ndër letrat shqipe ekzistonte edhe bërshleku i kritikës letrare. Për këtë arsye, ai argumentoi se nuk duhet të çuditemi që nuk kemi kritik shqipe, sepse mungon materiali për të kritiku. Në vitin 1944, nxori në botim revistën Kritika, të cilën e drejtoi vetë. Në numrin e parë të kësaj reviste, në faqen 27, Pipa shënon se revista ka për qëllim e botue në pjesën e parë prodhime originale dhe përkthime, dhe në pjesën e dytë kritik letrare. Mbi kritikën letrare Pipa shkruan: "Nart e ndër letra, në shkencë, në filozofi, e deri në fe, kritika është baza e çdo ndërtimi të sigurt. Kritika është shej i mendjes së pjekur. Derisa mendja nuk kthehet me rishikue atë çka ka bën, tu e vlerësue, ajo është ende fëminore. Ajo nuk mund të prodhoj vepra madhështore kur intuita e përpjek me burimin e jetës." Pasioni i tij për kritikën letrare, Pipa e vazhdoi më vonë në Amerikë me botimin e disa vëllimeve si trilogjia Albanika, Montale dhe Dante, dhe me shkrime që bëtojnë në revistën Albanika që e drejtoj vetë. A Shqipipa në gjunësi. Në librin Politika e Gjunës në Shqipnin Socialiste, bëtu në vitin 1989, spikatën njohunit e Pipës në lamën e gjunësis dhe të metodologjisë fëllumëtuse ti dhe të analizave teknike në linguistik. Pipa murë guximin me i ba një autopsi procesit të standardizimit të gjunës Shqipe. Me analiza statistikore, profesor Pipa mbrin në konkluzion se gjuha e ashtu qujtu në njësuar në Shqipni, është një toskërishte e standardizume. Pipa thekson se është përdor modeli stalinist në standardizimin e gjuhës, por me e keqe është se tinzisht janë marë format të gjiknishtës me plotësu bërshleqet e tosnishtës. Si mbas Pipës, metodat kostalarit në përpëlimin e fjalorit janë dikuën nga Mari, një gjuhëtar i bashkimit sovjetik, ku si mbas të rrisë e ti, gjuha ka natyrë klasore. Kjo është letësisht e vërtetueshme tashma edhe me shkrimet të ndryshme në Shqipni, si buletinet shkencore të kohës, apo edhe në shkrimet tjera për gardianëve gjusorë, të trumpetua si arritje të madhe të shkencës shqiptare në Shqipërinë socialiste. Pipa pyet me ironi kostallarin, i cili shkruan se gjuha e nisuar është gjuha e spastruar. E spastruar nga çfarë? Pyet Shqipipa, nga plenat letrare. Një shembull është Fishta, poet prift që jetoj në një periudhë që përfshihet mbrenda caqeve historike të leksikut të gjuhës së sot më shqipe. Megjithatë, leksiku i tij nuk gjen vend te fjalori dhe jep vetëm disa fjalë që ka përdor Fishta, të cilat nuk janë përfshirë në fjalorin e kostallarit. Këto fjalë janë kryçali, shkin, mec, shmriak, grec, letrac, leqit.
asnjëna nga këto fjalë nuk gjendet në fjalorin e kostallarit. E pra, këto fjalë janë të poplit, thot Pipa. Fishta nuk i ka kriju. Të shli gjuhën e fishtës, Pipa thekson se kostallari ndëshkon poplin përveç se poetin, metod të cilën e quhen shembull tipik i idioshkencës kostallariane. Pasunimi fjalorit bëhet për dobi të të stnishtës, thot Pipa, dhe me tjetërsimin e gegnishtës. Kriteri është levërdia dhe fenomeni ka emnin shfrytëzim, e pra ideologjia proletare marksiste-leniniste e Tiranës lufton kapitalizmin për mort, por kur është puna me shit gjuhën e njësuar, ideologjia proletare kopjon kalepin kapitalist. Argumentet zyrtarë që gjuha njësuar bashkon popullin dhe forcon vetdijen kombëtare, Pipa i përgjigjet me këto fjalë. E vërteta është se geg e tosk, kur ka qenë fjala për Shqipni dhe për gjuhën Shqipe, kanë qenë një trup së paku prej lidhjes Prizrenit e Këndej, kur vetdija kombëtare mori hov dhe filloi të kristalizohet. Të qenet tosk e geg nuk e ka penguar bashkimin kombëtar ndërkohë, kur vetdija kombëtare ishte shumë më pak e zhvilluar se sot. A Pipa si analist politik. Profesora Shqipipa shkroi dhe bëtoi disa analiza politike të cilat i ka përmbledhur në librin Albanian Stalinism, qysh prej vitit 1958 deri në vitin 1989. Në për këto shkrime, Pipa vendukje shkeljet themelore që u banë shqiptarëve në Kosovë, dhe tema tjetër lidhet me dominimin e politikës shqiptare nga ideologjia staliniste. Në fund të këtij libri, Pipa shton një disa vargje të cilat po i lexoj ashtu siç janë. Thot Krushevi ju fali hakun, ati verën ju ka pakun, Stalin nuc i Shqipërisë, paç haram qumështësisë, paç mallkimin e një name, pizë venk, edhe vazhdo një fjallë tjetër. Dhe në revistën Telos, në vitin 89, bëtoj artikullin me titull Glasnost in Albania, ku analizon situatën në Shqipni. Si redaktor i gazetës Dili, Pipa bëtoj disa analizat tjera politike. Artikulli që po përmend sot është Turqit e ri të Shqipnisë re, që ka pëtu në vitin 1992, ku autori ban një paralelizëm ndërmjet Gjon Turqve dhe ish komunistëve në Shqipnin e mbas shemjes murit Berlinit. Në këtë artikull janë ban shumë parashikime dhe vlerësime. Për poplën e Kosovës, Pipa shkruan, tu fillue me lidhen e Prizrenit. Historia shqiptare dëshmon se Kosovarët kanë qenë lokomotiva e nacionalizmit shqiptarë. Për votimet e 23 marsit 92-shit Pipa thekson, 18 parti dhe shoqata morën pjesë në zgjedhjet e dyta, por mbasi shumica e tyne u regjistruan me vonesë, PD-ja nuk bani një çap me shpejtue pranimin e tyne, ato nuk mundën me fitu 4% e votave të duhuna për me u përfaqësuar në parlamentin e ri. Profesor Ashi Pipa për doktor Berishën shkruan, është vërtet se Berisha nuk është një enverhoq tjetër, por le e rrit në Shqipnin staliniste, a i ka thith frymën e Stalinit bashkë me sisën e samës vetë. Inteligent, trim, karizmatik, nuk mund t'i mohohet Berishës merita e krijimit të një partije opozitare dhe të primës së saj deri në fitore. Koha do t'a tregojë a është ai njeriu që i duhet Shqipnisë për me nxjerr nga humnera ku e plandosi stalinizmi. Ashi Pipa në publicistik. Ashi Pipa ka mbajtur shumë ligjrata ku i ka drejtuar audiencës amerikane dhe shqiptare. Në ligjratat e tij nuk ngurroi me i bën kritikën e duhur temës që trajtonte. Dha edhe një seri intervistash në zonën e Amerikës, dhe një veprimtari për cilën nuk është folë fare, është ideja dhe aktivizimi ti me kriju një parti politike në New York. Më duke që ka qenë viti 90 në mars,
apo në shkurt, profesor Pipa ka grumbullu me një mledhe disa bashkëpunëtor të tij, edhe i ka ftuar që ka propozuar që të formohet një parti politike në New York. Për një arsye apo për një tjetër, kjo parti nuk u formua, por kemi edhe persona që janë këtu prezent që mund të kenë qenë pjesëtar të asaj mledhje. Ndër të pranishmit kanë qenë edhe disa antarë të Vatrës dhe të partive politike shqiptare në New York. Unë nuk kam qenë prezent, por vllau im Luan Gashi ka marrë pjesë në këtë mledhje. Gjithashtu, Ashi Pipa ka marrë pjesë në demonstrata kundra regjimit komunist Shqipnis që janë bajt në New York, nuk i shite të arsyshme me kërku të drejtat e shqiptarëve në Kosovë me flamurin shqiptar që kishte yllin komunist, pra me stemën diktatoriale, prandaj merrte pjesë në protestat që organizoheshin në New York dhe Washington nga grupet nacionaliste shqiptare. Në një prej këtyne protestave në vitin 90, kam bërë pjesë edhe unë para shtëpisë bardhë në Washington, ku e kam takuar profesor Pipën për herë dytë. Kur mbrini në aeroportin e Tiranës, Ashi Pipa nuk ngurroi me shprehje mendimet e tij të kthjellta. Ai tha se ata që kanë bërë këtë hukubet duhet të dënohen dhe deklaroi që të gjithë anëtarët e birosë politike, sekretarët e rrethëve dhe kryetarët e degëve të arrestohen dhe të japin përgjegjësi për krimet që janë bërë në Shqipni. Një aktivitet tjetër është në vitin 1990, Federata Panshqiptare e Amerikës Vatra ishte në rrezik për të marrë nga disa persona që favorizoheshin regjimin komunist të Shqipnisë, antarët e kryesisë Vatrës, drejtuar nga doktor Buçaj, zoti Hajdar Tënuzi dhe të tjerë, i kanë bënë propozim profesor Pipës që të bëhet kryetari i Vatrës, ai e ka pranuar edhe e drejtoi Vatrën për 2 vjet. Ju faleminderit. Zdiqa me, zdiku me fillu, unë kisha me thani kështu. Me fillu ma mirë me ditën e ardhjes arshiot, që është një ditë më të gëzushme të jetës teme, që i fatkeqësisht i kam pasë të pakta. Vjen shumë keq, që nuk e gëzova këtë vlla, ashtu si dha të tjetrin. Ajde, mos. Nëse ma e dike qenë si burnesh. Kujtimet që më lidhin me te janë shumë, da unë kam kenë maj vogle e shpis, edhe kam kenë në ushtet dhe maj për dhejluna. Por arshion, unë kras me vlaj kam pas dhe mësusin dem, se këm mori ndorë që ishte isha shumë e vogël, që ishte moshën 10 vjeç, atëherë kur erdi për Italije që kishte kryë studimet, edhe filloj me mësu. Për i ti kam simet më të para dhe orientimin që të pak e ndeshta me marrë një jetë. Më kujtohet më pat fillu me mësu frenjishten, edhe më ishte një mësim i fështirë pak për mu shumë sistematik, dhe mërë dhe një viti unë që ishë në gjeni që frenjishten të afliqa shumë mirë. Filloj me më iniciu si më thanë ka lezimi i disa veprave që unë natyrisht në atë kohë nuk i kuptojshë se shumë nuk ishin dhe për moshën teme, pa aty u shifte prirja ti për orientimin që do të më ndhanë një jetë. Shpesh herë merte me vedi në disa konferenca letrare që fillon mu ban Tiran, isha vogël nuk kuptojshë shumë, po mjafton dhe prania ti që me mbat madhe. U interesote shumë për studimin tem që bajshë atëherë në muzikë, takoj edhe me mësuse mik muzikë si kisha atëherë, ishte i gatshëm me më mund çdo drejtim. E kishte shumë dëshirë që të me fuste dashurin për poezin. Kështu me burgimin e ti dhe me vrasin e vllau tjetër, fëminia një me marrëj. Filloj një periudhë shumë e keqe. Te lashe mas te lashe që nuk duhet më nëjë ty përmend gjithmonë se s'ka kuptim ma kjo punë. Studimet u nërprejnë të gjitha gjanët, për kontaktit kanë kënë të vazhdushme. Unë kam qenë pak më e madhe edhe kam pasar shumë profesor në shkollën e institutin në Anë Mretnishë që në Tiranë.
në klasën e parë gjimnaz. Ai ka qenë një profesor i mirë, po edhe pak i rrept. Po për mua i herë ka qenë shumë i rrept, edhe kur ishte në shpinjtje, pyqe në i gjo, jo vetëm që nuk tre gote, po më thonte që i pregatitu mirë, se ndryshej unë t'ullë ma shumë nota se sa duhet. Kështu që gjithmonë isha detyrue me mësu shumë edhe shumë rrallë në pyste. Në pyste shumë rrallë. Kjo është një kartolin që është dërguar një personi. Ai person është sot këtu me ne. Është gazetari i Zërit Amerikës, Idris Lamaj. Ka marrë një letër personale. Kjo kartolin ka vlera personale. Dhe me lejen e Idrisit unë do t'ua lexoj. I dashtun Idris, te ke mbrëmja, gjetëm kohë për me ndigjue e me pa për mbajtjen e videokasetës që ti patë mirësinë me regjistrue. Shumë falemnerës, më ke përmend një herë se do t'ishte mirë që fletët e letrave të cigareve, në të cilat kam shkrue librin e burgut, të fotografohen që të mos humbasin. Nëse ti merë për sipër me bank të punë, unë jam gati me ta huajtë. Numri 3-4 i Albanikas 3, ku ashtë të botue dhe letra e camajt, drejtue ti, ka hy në shtyp dhe sa të marë pjesën e tërë të shpërndamjes, kam me të dërguë një ekzemplar. Kjo fotografi ashtë ajo e dhomës së posaçme në ish burgun e Durrësit, ku kalova 4 vjetë bashkë me të burgosurit të tjerë të konsideruem si më të rrezikshme. Fotografia u morë vjetin e kaluem kur vizitova Shqipnin. Ja kjo dhomë, Gjebehane e dikurshme, banon sot nga një familje e vjetësh. Të fala Arshipipa. Pra, Idris Lamaj ka pas fatin që të bëj transkriptimin dhe ruajtjen e përhershme të letrave të cigareve, ku nga doli nga u çburgos libri i burgut, letrat të cilat ju dhanë me robat e arshiut motrave të ti dhe ato arritën të shpëtojnë. Ftoj para jush Idris Lamaj. Mirë brama, kjo biseda, s'mon i thëmë kumtes, dhe ta kishte një fartitu dhe që u shkru libri burgut. Por, unë do t'i përmahem edhe disa pikave të cilën e lexoj dalipi atë. Kom pas fatin të një me profesor Arshipipën për afër një qëre shekulli dhe të jetoj komshi me të afër 10 vjetë. Kura ishte në pension dhe banon të në shtëpinë e motrës në Washington, dhe unë banoj isha dhe punoj isha ty afër, gati të tush në të njajtën mahal. Gjatë atyre viteve kom takuar më shpesh se asë njëri tjetër, natyrisht në përjashtim të smotrës, dhe kom përgaditur e transmituar në Radio Zërin Amerikës 10 intervista me te. Kom shkruar dhe transmituar dhe punimet të ndryshme rreth krimtarisë e ti të gjithanshme letrare shkencore, natyrisht me lejen e profesorit. Qëllimi im ka qenë krejt i thjesht, Zëri i Shqipipës duhej dëgjuar në Shqipëri dhe i vetmim jetë për të dëgjuar zëri ti në Shqipëri ishin valë të shkultrat ati radiostacioni me prestigj botëror. Edhe polemikat e ti me Ismail Kadaren, para sa të botoshin në revistën Telos, ose ndo një revist tjetër, transmitoshen nga Zëri Amerikës, ato polemika kanë patur pyetje nga dikush, dhe përgjegje drejt për drejtin nga Zëri i Arshipipës. Në këtë rast e ndihi për detyrë të fanderoj drejtorin e seksionit Shqip, doktor Eles Biberajn, i cili në 10 transmitimet e tila asnjëherë nuk më ka qortuar, nuk më ka cenzuruar, për më ka lanë dorë të lirë. I kam ruajtur të gjitha kasetat, dhe tani si që mund dëgjoni zërin e profesorit, pak disa minuta më vonë, kasetat kanë filluar vjetrohen dhe të spilitet zërin, dhe përveç kasetave, unë kam ruajtur transkribimin e bisedave të cilën e kam nxjerrë drejt për drejtit nga transmetimi. Këtë
e kam bën për hir të objektivitetit historik, për arsye se sot lexojmë shumë e shumë shkrime të cilat e kalojnë realitetin historik në një formë ose një tjetër, dhe nga njëherë duket se e kalojnë me qëllim. Si thuhet në kartolinën me fotografi, un kam edhe një videokaset ku profesori paketon të bibliotekën e vetë madhe për ta dërguar në Shkodër. Ato ditë kam ndihmuar profesorin paketim, shihet në videokaset. Ai ishte zvernë thytyr dhe kur paketon të librat në përkutinja duke si kur ishte tuk e mshtjellu në një kufon për ta vendosur në arkival. Duke i paluar ato libra me aq kujdes edhe mshuri, shife qartë se po mbyllë i kapitulli i jetës ti, kapitulli i jetës i njëriut me të vërtet madhë. Por, unë flash shkurtimisht, si u shkruj libri Burgut dhe rreth fletve të cigareve të duhanit, të cilat kam sjellë kopje me vete. Fotokopimi i letrave të cigareve të duhanit ka qenë shumë i mundimshëm. Fletët holla të thuash krejt te i dukse, 3 cm një gjysë me 4 cm një gjysë, do të koptuat një me një fjallë fletë cigarjet. Dhe ato ishin të shkrume me laps prej plumit më parë, të bajtuna në përtesha të palame prej burgut, në shpunqt flokëvet, dhe herë mas herë ishte shumë e çuditshme, se si ato letra nuk janë shkyve fare. Sparit kam filluë me një makinë fotokopiuese aty në zyrën e zanit Amerikës, edhe nuk kam qitë gjëndrit. Pastaj, edhe aty të biblioteka e kongresit, në një fotokopiuese makinë të veçantë, as aty nuk dolje gjë. Ma në fund një miku im që punon të nëndërtesën për balë zyrës tonë, USIA, që i franje dhe në më mirë se unë, gjeta një makinë të përshtaqëm dhe fotokopimi dhe ndime në një mikut mrena që punonte. Dhe fillova flet për flet të rrujt spari malsin e originalit dhe pastaj shkall të besmadhue njënën mastjere, ku nëzora 3 kopje, 2 për profesorin e naturisht 1 për vete që e kam këtu. Shënimi profesorit për letrat e cigareve. Në botimin e 2 të librit Burgut, që është botue me 1994 në Shqipni. Ky është botimi që është botue 94-shin, këtu profesori e ka bon këtë shënim, dhe ka botue një faqe të letër cigareve, dhe naturisht për me verifiku këtë që e thëmë, ka përmend që edhe unë e kam bo fotokopimin, me fjallë është me shkrimin e ti që fotokopimi këti materialit është bë primejet. Nësa në botimin e parë, nuk thuhet gjo për fletët e cigarve dhe është të thjeshtë sepse. Ta shi fletë profesori për ta. Aty nga fundi vitit 1946, po lexoj si shkruan profesori, ndërsa ndodhesha në infermerinë e burgut Durrësit, Hasan Gjozaj një roje këti burgu me linte me fol lirisht me motrat e mija, kur ato vishin me më vizitue. Mund të kështu me stëndërgjue një loj letër këmbimi të mshef me motrën e madhe në përmjet letrave cigareve të shkrume me laps plumi. Këto letra cigare është paljosin a disa herë në malsin e thonit të dorës, qepeshin në përpal ndresash që familjarët i bishin dhe i mërshin gjatë ditëve takimit. Do të thotë, bishin rrobat lame dhe i mërshin pa lamet me i këthyje. Unë qepsha në njënën prej ndresave të pa lame mesajin tim dhe gjeshe në një anën tjetët ndresave të lame mesajin e familjes dhe vazhdonë. Shkryesha me laps plumit hollu me një brisk rrues të mshefun, vargjët e shkryme ishin kopja e tyne në kujtesën time. Do të thot, libri i burgut dhe e gjithë ajo poezi që është në ta, nuk është shkryu drejt për zdrejtit. Profesori e ka shkryu në mend, e ka majtë mend, si ku se një njëri që i lexon një poezi të dikuj dhe mën mend, dhe ate masa majna e ka qitë në letër cigarve ku është përshtat koha. Por, si mas profesorit, edhe mund të aprovojnë që cili.
a shumë ma fështirë me majtën men dhe me recitue një vjersh ose poezi tamën të pashkrume, se sa me majtën men dhe një poezi të kujt do qoftë si autor tjetër. Isha strevit të të me shkrua aqë njim sa me rëfshi në njënën faqet letës sigares, një faqet të shtypit librit. Kjo është një prej gjonave më të qëdyqme e ma, po u morë dhe u shikue fleta e cigares, mansia e saj, që ta shikdo të shifni, dhe në atë mansi më u shkue aqë reshta, drejt për zdrejtit, autografikisht pa asë një problem, edhe me dal një faqet të ushti e librit kaqë. Dhe shumë, ato letra cigareve, une i kom pasë ndorë dhe për ju të regoj vetëm sa të shifni. Kjo është original titulli Libri Burgut. Original, dalje flutën. Shikoj. Ajo e ka efektin të shti, vetëm thjesht. Shikoj, vetëm si me u pa për shemull. Së zdoj këthemi, Max. Po, do të qoj. Ja, kjo ishe për efekt të fotografë. Jesë prish punës. Oke, ja, kjo është masa pasi është bërë transkriptimi. A ishtë që? Ja. Oke, atëre, ju të jutëm, jutëm. Së prish punë fare. Këto është prish punë, por në këto letra cigareve, faqe për faqe, janë shkrua 254 faqe në letra cigareve, dhe Libri i Burgut, botimi i parë, që është ndjek me përjashim të disa ndërhymjeve që ka bon profesori për nga dalje këtu në Amerikë, është pa që faqe. Dhe vërtetimi më i mirë është, profesori shkrunte edhe fillon të gatin në një farë formë normali, po vinë të një farë kohët, që ato, ajo s'mu në lezëm të përpanë në një qelë smahus, shkurt. Por, aqë korekt, se cila gërë, po smahdova të ty ishte të mamë në regullë, të më falni për këte. Se nërdicitha ta që kemi qenë në motor, aji cili doli ma mirë sasë një, kje arshu. Arshia ka kënë një ndonës i shkëllëtishëm, gjithmonë, ka studiu gjithmonë, ma të i përsesana, por edhe shokët nuk i kalonë. Njërë me arshu, të kam kënë një 7 vjeqë, kë ka një gjemë i mbëse vetë, edhe kënë lita, unë trishën lajë përsh, kë rritën parutës. Si këmija që përshkohen në oborën e shpisti, kemi lujt top për parë në herë. Tesh, a ka kënë top pecet, top plastikut, këtë se di, se më duke njështë. Me Arshipipin në kemi qenë në bashkën zanë, si më thonë, në shkodhen, në gjimnazin e Shkodrës. Kështu që e njofim, si më thonë, njëni tjetërin shumë mirë. Edhe gjithmonë me të përmend ato përshtypje që kam formu e qysh në të moshë për te. Dhe me thonë, ishte një njëri i thjesht, i mirë, shumë i përmajton dhe shumë inteligent. Nuk mund të harroj fëmijën që kemi kalu bashkë, as më tepër edhe rinin, në cilën e kemi ba për para vitit 38, se në 38 i tha me fund shkollës këtu, në vend. Kemi pas një shoqëri, mund të tham masë vëllaznore me te. Qoftë unë në shpitë ti, qoftë ajë në shpitë tonë, ishte si një vla i dytë, ose i tretë, se më të kisha edhe një vla tjetër. Pra ne, në ka lidhë jo vetëm, si me thonë, ajo shoqëni e madhe, po më në fund, në ka lidhë edhe vetë shkolla që i bame së bashkët në Shkodrë. Për kombin shqiptar, profesor Pipa pa.
Vdekja Martinit është një humbje e madhe, një humbje kombëtare. Për originalitetin e tij si poet, Martin Samaj është poeti më i madh i letërsisë shqipe bashkohore. Por Martini, përveç se poet, ka qenë një lingvist profesional, njëri nga më të zellshmit në këtë disiplinë. Me putimin e shumë veprave, sidomos në ndjenjen e dialektologjisë. Ai ka qenë gjithashtu profesor i Shqipës me titullin e katedratikut i zvetmes katedrës Shqipës në Evropë, në Universitetin e Munikut. Disa nga nëzënësit e ti janë sot albanolog me vlerë. Si poet, lingvist dhe arsimtar, Martini, si noshta askush posti, ka qenë sinteza e gjallë e intelektualizmit shqiptar. Por e nuk ka qenë vetëm intelektual i rallë, po e që rallë ka qenë mirësia e ti e madhe, bujaria dhe mi pritja më zakoni shqiptar, dhe mësunia për atë dheun, cilin e ka dasht jo ma pak se poezin dhe shkencën. Kam këtu parameje shkru me një dorë të trillëshme, dy ditë para se me dhanë shpirt, tekstin e përshnetjes që ai u dërgoj një grupi intelektuale shqiptar që organizuan në Tiran një mbledhje përkujtimore për veprën e ti. Të dashtën, miqë e vllazën shqiptar intelektual, artista dhe marë popull shqiptar, përshnetjet e mia që janë drejtue të gjithve. Gëzohem se keni vendos të vlerësoni veprën time. Ky vlerësim na afron. Se bani burnin të mështimin në rështin tuj, ndonë se të ndam për një gjusë më shekulli, unë jam i juve. Ky ka qenë Martin Samaj, cilin stalinizmi shqiptar e të bëjnë nga letërsia shqipe, të vequjt anëmik të popull. Ju falemdoj. Tash i kam vetëm një minutë, do t'ju bëj me qërë. Po shkoshe për herë të parë në Shqipni, edhe naturisht profesorit i thëmë, profesori jam t'u i shku në Shqipni, që ishte e shku në profesori akoma, edhe i thëmë, kemë një porosi. Tha, po kam diçka i drejtë, po thash unë kam disa ku, kam disa ditë mu përgatit, mas anaj do të shkoj në Bulgari, kam disa punë të tjera, por në Shqipni shkoj. Edhe shkova unë aty, naj ta bëm pak mua bete, naj se, qeshi, mori një rrypë, thaj disa kam me mqu këtë rrypë në Shkodër. Humorin e profesorit, kam kuptu të, thash profesor duhet një litar, se Ramiz Alija është me peshë të ranë. Pra ndaj në rrypi nuk e manë. Mërë tha, qëra tha, edhe kjo rrypë tha mund të manë. Po s'kam janë nuk ushtë qatë. Kishte shku profesorit dhe kishte gjetë një rrypë, pantalona është krejt normal me zingjirë dë mrena. Edhe kishte marë pare, shumë ma nuk ka rëndësi, 100 dolari që janë, dhe i kishte paluë të mamë si letrën e cigareve, kur i ka paluë ashtu, ndrydhë këta edhe i kishte shti mrena, se ta shi me javoni drizit në gjepë, ku shëti se qka e gjonë qëptim shefsherin, aty ishte krejt puna. E i kishte paluë ato shti aty mrena, kur dodja jo nejse pava e mora. S'kishe se shka me banë, su mërë shetvesh nuk gjepë. O tha Idris Mosharrota e kishte për motrën për në dretin. Mosharrota Idrisa si kush kështa me i thonë në dretit që këto duhet me i rafshu me hekur, me i fjallë me ato që hekur, ta është profesorat të nëzetat ftoft. Me hekur nëzeta të ftoft, ta qërë i drisa, o ma mje me të ftoft, apo ajo mundet edhe me hekur nëzeta e opune asaj. Nëjse, kur e kam marrë unë dhe kam shku në Shkodër vetë, e kam gjithë familjen e tynet, dhe kam kanë për një të dhimshëm, se kishin i gjuhë zonin e profesorit sa herë nadje, edhe kam qitë në dretin me njoni, thëmë në dretë kështu, thëmë ashtë, kjo ashtë ashtu. Por thëmë është prosjet, këto thëmë njonë si letrat e cigareve të palu me dikur, se ajo shumë për këtyn i ka qitë edhe në shku shflovëve të mrapa. I kanë shku ljotët kurjer, pa bëni fjallë, ishte shumë e vëjmë shërasti, kështë në dretë. Profesori ka thonë që duhet me rafshu me hekur të nëzetë. Jo tha Idrisa të digjen tha me hekur të nëzetë. Edhe e kësym pra par pyti tha, po Idrisa i ka tha, i ka arshim tha letrat e cigareve tha që nëmonë. I ka tha, shlibri është botua, por nuk o përmenin botimin e par, për asyse ti ke qena jo që i ke prunë
quhe mesazhe, mor mesazhe, prandaj kishë ra në burg. Prandaj na me shpëtu ty profesori nuk e ka votu edhe e kam kthyn çështje por forma e letrave të cigares ka qenë prekshme edhe për në drejtin jashtëzakonisht. Ju falem shumë ne, ju falni shumë ora këtu. Shkruar për shokët e burrit, Nazo Velio. Është poezia e shkruar për bashkëpunësin e Federatës Vatra, Kristo Pirko. Vdiq flamurtari i moçëm, si rrujt i vdiq me nder, i pastër i devotshëm e pa u përkull një herë. Ndër çela u sos të burrelit me dhunën e tradhtarit, me njollë në kriminelit të mbi balin anëzetarit. Au pezmatue, au lodhë se ashtu shpërbli pa fati, se fëmija pranë si undodhë, se vorë as thorë nuk pati. Nuk fali, nuk malkoj, po kur fjalla ju prej, në digjuem që shtela në koj, për flamur, për atë dhe. O shokë, o prindi shtrejnë, që lenë familjen tonë, kjo porosi e shenjt për ne do tjetë gjithmonë. Nga burrat që themelin Shqipni si patën kallë, sot sa të pak të ngelin, ti qenë nga numri rallë. Me përnderim dashnuar për kul mi parateje, me flamur të nkranuar sulmoven balë beteje. Besnik para çdo prove, se patë frymë se lae, krenar për të luftove dhe me të zbashkurae. Ar flamur një ndër shok e ngren, më nalt e shtjell, pu shoku fom në ndok, gushlo u shpirt tim qiell. Duke qenë se ish editori i Diellit nuk mundi të vinte, ai na ka dërguar kontesën dhe unë do t'ju lexoj një pjesë të saj. Natyrisht nuk mund ta lexoj të gjithë. Biri një familje dinjitoze, për ideale e virtyte adetare dhe krenare për traditat kombëtare, arshiu mori drejtimin e një njeriu të ndershëm e kamgulës në bindjet e veta, kundërshtar i çdo konformizmi. I ati, Mustafa Pipa, që njeri me kulturë të gjanë, jurist për nga profesioni, patriot dhe demokrat përka ideales. E ama, nan Hatigja, që një shembull virtyti e pune për fëmijët e saj, stoike në fatkeqësitë e panumërta që e ranë mbi krye, burneshë e vërtet shqiptare, vdiq në internim me shpirtin plag. I vëllai, Myzaferi, avokat me interesat gjana kulturore, demokrat, kundërshtar i çdo diktature, botues i revistës Fryma, ku shprej pikpamjet e tij për parimtare politike shoqënore, u pushkatua në terr nga organet e sigurimit, sepse kërkoi me gjet drejtësi e rregulla në gjykjet e tyre kriminale. Motrat, edhe pse të shkëlqyeshme në mësime dhe intelektuale të formume, u detyruen me ba punë më të rënda për me fitu bukën e gojës, u lindë në Shkodër më 20 korrik 1920. Kreu mësimet fillore në qytetin e lindjes dhe po ashtu arsimin e mesëm. Vitet e para në shkollën Saveriane të Jezuitve dhe të fundit në liceun e shtetit Dega Klasike. Studimet e nalta për filozofi i kreu në Firenze, Itali, ku mori gradën shkencore të doktorit në filozofi, të e mbrojt disertacionin Morali dhe Feja të Bergsoni. U kthye në atë dhe në vitin 1941 dhe deri në fund të vitit 44 dhe alandën e filozofisë në liceu shtetënor Tiranës, të e dhanë mësim në të njajtën kohë në licet shtetënore të Shkodrës e Durrësit. Për pak kohë, në vitin 45, që mësues italishtës dhe gjuhës shqipe në kolegjin e mësuesve Tiranë, në prill të vitit 1946 e arrestuan për shkak të refuzimit të tij kategorik me veprue në përputhje me politikën e regjimit diktatorial. Në vitin 1957 u arratis në Jugoslavi dhe në vitin 1958 emigroi në Shëba,
Në fillim punoj si argëtar, kashier në një hotel në New York. Veprimtaria e tij pedagogjike dhe organizative në fushën e mësimit dhe edukimit përbën një kapitull të veçantë, të gjanë, të larmishme e shumë të frytshme. Në vitin 1960 filloi punën si mësues filozofie në kolegjin Philander Smith Little Rock, Arkansas. Në vitin 1961-62 drejtoi departamentin e gjuhës italiane në City University në Georgia, në shkollën e gjuhëve dhe gjuhësis dhe në të njëjtën kohë gjatë verës dha filozofi në kolegjin e arteve të lira, po në këto vite ka dhënë italisht në Columbia University. Në vitin 63-66 ka qenë profesor i asociuar në departamentin e gjuhës italiane në Universitetin Berkeley të Kalifornias, ku dha mësim në kurset e letërsisë moderne italiane dhe drejtoi seminaret e kritikës letrare për DeSantis. Kroqe, gjatë vitit 1965 dha mësim dhe kurset e gjuhës shqipe, letërsisë dhe folklorit tonë. Gjithashtu dha dhe filozofi romane. Në vitin 1966 drejtoi disertacionet për gradën e doktorit në filozofi, PhD. Me një sensibilitet të dukshëm ndaj padrejtësive, çka i karakterizon njerëzit e ndershëm dhe idealistët, gjatë kohës që qenë në Universitetin Little Rock, Arkansas, përjetoi me dhimbje realitetin e diskriminimit racial në shoqërinë amerikane dhe u revoltua. Në fakt, po të kishim kohë, ne mund ta dëgjonim nga vet goja e arshipipës që thotë që atje kam pa nga me sytë e mi, thotë se sa keq trajtoshin zezakët, thotë, të cilët kishin të njëjtën gjë, kishin të njëjtën në tru, të njëjtën në fizionomi si gjithë tjerët, por thotë diskriminimi ishte i madh. Kur ishte në këtë Universitetin Berkeley të Kalifornias, arshiu thotë edhe në intervistën që kemi të përgatitur aty në screen, thotë që unë për i natyrë isha pak liberal, thotë edhe përkra, thotë atë lëvizjen që sa po kështë filluas free speech movement, po në Berkeley. Dhe a ju bë një kritik i paanshëm i politikës dhe e humbi vendin e punës. Në vitin 66 kaloi në Universitetin e Minnesotas, në Minneapolis, në fillim si profesor i asociuar dhe më vonë si profesor i gjuhës italiane në departamentin e gjuhëve romane. Në Universitetin e Minnesotas u bë antar me drejta të plota dhe kontriboi në planifikimin, hartimin dhe ndamjen e diplomave të studimeve të gjuhës italiane. Që gjithashtu drejtues i programit master për këtë gjuhë. Temat e diplomave për master e PhD u shkruan dhe u miratuan në drejtimin e tij. U ka dhënë mësim gjithashtu kurseve ekstra kulikulare të gjuhëve, kurseve të qytetnimit dhe të kulturës dhe në veçanti kurseve për shkrimtarët e mëdhenj si Dante, Boccaccio, Manzoni, Leopardi, për poezinë kalosiake, letërsinë utopike dhe leksione krasuese si marksizmi dhe egzistencializmi në tregime dhe drama, ka drejtu seminaret për Ungaretin, Montalen, Kroqen e tjerë. Vetë sa thamë, ka ligjëru ciklin e leksioneve për simbolizmin francez dhe hermetizmin italian, romantizmin në Francë dhe letërsinë italiane, në kurset e përbashkëta të diplomatëve të gjuhëve franke dhe italiane. Në Universitetin e Minnesotas, për 8 vjet me radhë, mbajti falas një kurs të gjuhës shqipe dhe e shpjegon kështu atë, thotë, krijova katedrën e gjuhës italiane, thotë, dhe duke qenë se arbëreshët vinin nga Italia, tha, në fillim e hapa me këtë pretekst, thotë, e thotë në intervist, e hapa me pretekstin që po i shërbej gjuhëve romane, tha, por pastaj thotë fare hapur krijova edhe atë që quhet katedra e gjuhës shqipe. Gjatë vitit 1970 ka konceptu dhe hartu programet e masterit për gjuhët frenge dhe italiane. Medaljen në pension u vendos përfundimisht në Washington DC pranë motrës Shfejme Pipa që ka bërë dhe një gramatik të gjuhës shqipe që ne kemi në bibliotekën e Vatrës fatmirësisht. Gjatë kësaj kohë u intensifikuan lidhjet e tij me Vatrën dhe Diellin. Gjithnjë ai ka qenë bashkëpunëtor i zellshëm i Diellit. Shqetësimet e tij për gjendjen e Vatrës në këtë kohë dhe mendimet e tij për prosperitetin e saj, ai shprehej së pari në Dielli, në artikullin e gjatë
për riorganizimin e Vatrës, numri 16 gushtit 1983 dhe në fjalimin me rastin e 28 nëndorit 1986 për shpëtimin e Vatrës, që u botue në diellin e 28 shkurtit 1987. Studiusi Anton Qefa konstaton, më duket se arshiu ka dhanë përcaktimin më të sakt dhe më të bukur për Vatrën. Vatra është një monument historik i vetëdijes dhe kulturës kombëtare. Ai ka shkruar me dhimbje krahanori për gjendjen e mjerueshme të Vatrës dhe ka vlerësuar lart prestigjin e saj ndaj organizatave të tjera të diasporës, gjatë që jep mundësi e avantazh asaj t'i bëjë një shërbim të madh kombit, i cili do të ketë vlerë më të madhe nëse Vatra mban një qëndrim si për partiak dhe si për qeveritar. Ndërhymja e saj, shkruan Pipa, është sidomos e rëndësishme në rasta ku të drejtat e kombit shqiptar sonohen ose rrezikohen. Në pranverë të vitit 91, Pipa u zgjodh kryetari i Vatrës, pa qenë antar i saj, detyrë në të cilën qëndroi vetëm një vit, sepse në qershor të 92-shit nuk u rizgjodh më. E mori kryesinë e Vatrës me të vetmin qëllim për ta vuar atë në shërbim të problemeve me rëndësi të jashtëzakonshme historike që dolën para kombit ton, zhvillimeve demokratike në Shqipëri dhe zgjidhjes së problemit të Kosovës. Gjatë kësaj kohe, tepër të shkurtër, ai u kushtua me të gjitha energjitë e rimëkëmbjes së Vatrës dhe kreu shumë punë me vlerë. Në Albanika, në numër 3492-shit, në shkrimin On Vatra e Ndjelli, ai ka shkruar me ollësi për to. Puna e tij është pasqyrue gjithashtu në numrat e diellit që editoi gjatë kësaj kohe. Pastaj studimi thellohet në të gjitha fushat të kritikës, të letërsisë, të filozofisë dhe do të na duhet dhe shumë kohë për ta lexuar, por unë do ta botoj të plot në gazetën Dielli dhe ju do të keni mundësi ta lexoni. Gjirokastër ishe zonje, gjirokastër mbeç pelonje, kape vrave një shqiponje, lepa këng një milion. Në Stambol një lajmë gëzimi, thonë u zu Shem Obrahimi. Qysh u zu, ku zi e trimi, nën të vjetë në mal firarë se nuk desh të vej u shtarë, zvetë tha, sja kam ngemi. Dhe 9 vjet brodhi dhemë, Rumelin edhe Moren. Qysh e futen pra në lak, mas u lor, mas u mplak, u mërzit nga qeta val, mas i shkret, i ra një mal për një stan, për një kope, për një stan në valare, për fëmije, për gruan e re, u kanë di se do t'a falit. Jo mor jo, nuk un plak hajduti, as u loll, as fali luti. Po s'mendoj se do t'a shes kushëriu me t'pabes, faqeziu, i shtroj gosti, me misht pjekur e raki, e kalzoj me qeveri. Në podrumet e kalasë, vjen Hysni Pashaj t'i flasë. Jaleroni calitarët, t'fol hajdut, t'rëgot e vërarët, se ke djegur e plat shkitur, se ke shtypur e neveritur ligjet, forcen e sultanit, kundër dinit edhe vatanit, vilajetit ka dhe datën. Të kam ndjekur, ditën, natën, dimër verë që nga prapa, shemo, më në fund të kapa. O pasha, që flet mbi fronë, nuk jam ashtu si më gjykon. Me kosha dhe me gjandar me ke ndjekur, të kam vrarë, për haraç të marë armikut, për grabitin e qiflikut të një beu, të një agaj, mirë pa, se pas kam faj. Po të thot njëri, se rëmbeva dhe në dhi, nga një buj, nga një bari, unë edhe ashtë varfanjakut, zoti e di edhe marthakut, edhe qupa kam martuar, pleq bonjak kam dimuar, pse s'thash peqe lepe, për një zame, për gjelepe, për një mbret në vend të ti që as me di, as e di, jam hajdut. Pëlqej më mirë, të roj malesh ujk i lirë, se sa balo me zingjirë. Shemo, nesër që më natë, të këtil ligjeratë bëja lakut edhe rapit.
Ah, nuk pres mëshirën e kasapit. Amanet pasha një gjë. Por osi lules i lë të martohet. E grabita, kur i shfoshnjë, vetë rrita. Është re, njëri nuk ka. Fëmijet t'i jepen t'i mëlla. Gjirokastra malet brigje, qanë një grua, qanë me ligje. Se të njoha korba, kur lulja jote smerë në burë. Do rizdjemte, tu kalë zjarë, hakën tëndë për ta marë. Pasuri, o gjak nuk dua. Do të brellë krua më krua, të dëgjoj këmë të tua. Kemi dhe një kumëtes që shumë shkutur, dhe poftoj për sëri zotin Frank Shkreli për të lexuar kumëtesën e Astrid Lulushit, gazetari i Zërit Amerikës. Është shumë e shkurtër, por shumë e thellë, shumë e vlera dhe është nga të paktët që i ka kushtuar studime të mirë fillta veprës arshipipës. Faleminderit. Po paralemërës nuk i kishë lexuar për para, kështu që në qëse baj unë në aktu këtu, më falni. Por është një ish kolegi imi për cilin kam shumë respekt për ne, kështu që. Titulli i këti shkrimi nga Astrid Lulushin është Montale, Dante dhe Arshipipa. Fakti që dhe sot me shumë se 30 vjetë, libri Montale e Dante vazhdojnë cilësohet nga kritika si një nga studimet më të thella e më të thellësishme rreth poetit të madh italian Eugenio Montale. Tregon se Arshipipa doli suksesshëm në këtë sipërmarrje. Kjo pra është shkurtimisht historia e librit Montale e Dante, një studim i mirë fillt. Vepër e një autori nga Shqipëria, rreth një nobelisti nga Italia, shkruar në një vend si Amerika. Një anije nuk është mërë anije kur peshon slundruari. Kjo bëhet diçka tjetër, çfar saksisht, pyeste Arshipipa në vitin 1968, duke marrë në analizë vargjet e Descensus et Inferos, poetit njohur italian Montale. Dhe kjo pyetje nuk mund të shtrohej më drejt e më ngulm se sa nga një intelektual si Arshipipa, ndërsa adheu i tij sapo kishte hyrë në rrugën e shkretë të verbër të vetë izolimit plot dhe ku do qëndronte si ania e palëvizur edhe për shumë vite të tëra. Një anije e palëvizshme e ngarkuar me zemrën e rënduar të poetit, thot Pipa, simbolizon shpresat e tij të rreme. Aninja është thjesht objekti dëshirave të poetit dhe këto dëshira janë zhgënjyese të ngarkuara me barën e iluzionit. Ania qëndron e qetë dhe nuk mund të lundrojë. Në fakt, duket se asaj nuk i ka mbetur asnjë vel. Era përplaset në anën e jashtme të anijes, duke krijuar përshtypjen se ajo po lëviz, por kjo është vetëm imagjinat. Ajo që duket si erë, s'është gjatë tjetër veç se shërtima e thellë poetit në agoni me dëshirën për të lëvizur. Është lundrimi i arsyes i përshtatur me erën e dëshirës poetit, shkruan Pipa në librin e tij Montale e Dante. Libri u botua në Shtetet e Bashkuara 7 vjet përpara se Montale të nderohej me çmimin Nobel në letërsi në vitin 1975, dhe 10 vjet pasi Arshipipa, një intelektual, ishi burgosur dhe ishi jarratisur nga Shqipëria me 58-ën, ishte vendosur në Amerikë, ku kishte filluar të jepte leksione mbi gjuhën dhe letërsinë italiane e franceze në universitetet njohura si Columbia dhe pastaj në Universitetin e Minnesotës. Në fillim të viteve 1960, Eugenio Montale, një figurë ndolikuar dhe ndoshta poeti më i madh italian i fund shekullit kaluar, kishte filluar të tërhiqte vëmendjen e lexuesve dhe studiuesve anglishfolës. Në Itali ai kritikohej nga disa që thonin se gjatë periudhës së fashizmit kishte heshtur, e në disa raste ishte treguar si konformist. Kjo bëri që pas luftës dytë botërore Montale të shikohej me mosbesim nga forcat e majta dhe të mos përfillej nga të djathta, megjithse këngulte se gjatë periudhës së Mussolinit, si poet ai kishte përdorur alegorinë si armë për të luftuar regjimin. Më pas Montale u ndesh edhe me kritika se ai përdorte gjuhën e Dantes dhe poezitë e tij kishin një ngjashmëri të veçantë me ato të poetit të madh Florentinas. Gjatë kësaj periudhe Arshipipa, profesori italishtes dhe i letërsisë klasike në Universitetin e Minnesotës, ndoshta ndjeu edhe një përgjegjësi morale e profesionale përpara kolegëve dhe studentëve të tij, që shkruan të diçka rreth debatit. Ai ishte Montale një poet original. Dhe duket se për përgjigjen e kësaj pyetje, askush nuk ishte më i përgatitur se sa Arshipipa. Lindur në Shkodër me 1920,
A i kishte studiuar thell letërsinë botërore, veçanërisht atë klasike, ishte diplomuar në Itali, kishte shkruar, botuar e kishte dhënë mësime në Shqipëri, kishte provuar burgjet komuniste, ishte aratisur nga dheu, dhe me 58-ën ishte vendosur përfundimisht në Shtetet e Bashkuara, duke sjellë me vete përveç dhimbjes edhe të gjithë bagazhin kulturor të tij intelektual, poet e studiues të thell. Duket se jeta e kishte përgatitur qëllimisht këtë njeri që sa po të shfaqe rasti, t'i shprehte me njëherë njohurit dhe aftësitë e tij, duke u renditur kështu krahas studiuesve më të njohur të letërsisë klasike e të mendimit estetik në botën anglishtfolse. Duke lexuar Montalen, me lente zmalluese, thonë kritikët, profesor Pipa zbuloi se Dante ishte për Montalen jo vetëm thjesht një model gjysor, por edhe një shembull i përsosur poetik. Dhe Pipa nuk përpiqet të nxjerrë përfundime të tjera, duke thënë se nuk dëshironte t'i kalonte caqet që i kishte vënë vetes në fillim të studimit, të përcaktonte për masat e ndikimit të Dantes te Montale dhe të interpretonte poezinë e Montales duke i referuar Dantes. Fakti që edhe sot, pas më shumë se 30 vjetësh, libri Montale e Dante vazhdon të cilësohet nga kritika si një nga studimet më të thella e më të hollësishme rreth poetit të madh italian Eugenio Montale. Tashmë kjo libër është përkthyer edhe në shqip. Tregon se arshipipa doli i suksesshëm në këtë sipërmarrje. Kjo pra është shkurtimisht historia e librit, një studim i mirëfillt vepër e një autori nga Shqipëria rreth një nobelisti nga Italia shkruar në një vend si Amerika. Agime që nuk shifen, por veç ndigjohen, gjumë, ankth, andra që shkrifen, tremshëm, ngatrohen. Këto vargjet kujtojnë zbritjen e Dantes në ferr, apo ngujimin e Montales në anijen e palëvishme. Në fakt, ato janë vargje të arshipipës, të përfshira në vëdhimin e tij poetik Libri i Burgut, botuar me 59. Arshipipa, në vitin 1968, duke marrë në analizë vargjet e poetit njohur italian Montale. Dhe kjo pyetje nuk mund shtrohej më drejt e më ngulm se sa nga intelektuali si arshipipa. Libri u botua në Shtetet e Bashkuara, ai doli në qarkullim 7 vjet përpara se Montale të nderohej me çmimin Nobel, si edhe 10 vjet pasi arshipipa, një intelektual, ishi burgosur dhe ishi i aratisur nga Shqipëria, ishte vendosur në Amerikë ku kishte filluar të jepte leksione mbi gjuhën dhe letërsinë italiane e franceze. Duke lexuar Montalen me lente zmalluese, thon kritikët, profesor Pipa zbuloi se Dante ishte për Montalen jo vetëm thjesht një model gjysor, por edhe një shembull i përsosur poetik. Dhe Pipa nuk përpiqet të nxjerrë përfundime të tjera, duke thënë se nuk dëshironte t'i kalonte saqet që i kishte vënë vetes që në fillim të studimit, të përcaktonte për masat e ndikimit të Dantes te Montale dhe të interpretonte poezinë e Montales duke ju referuar Dantes. Duke i falenderuar edhe njëherë studiuesit që na sollën në kontestat, unë desha të falenderoj publikisht edhe Dritan Haxhin, i cili është atje në fund me kamrat dhe po punon edhe për televizionin Kultura Shqiptare. Por të mos ishte Dritani, ne s'do të kishim kënaqësinë që të shihnim sot këto video, të cilat kanë qenë në një rezolucion shumë të dobët dhe për ne të tëra deri në mesnatë, ne 4-5 net kemi punuar për t'i sjellë ato në gjendjen e shikueshme. Kështu që duke marrë dhe lejen e kryetarit Vatrës, Dr. Gjon Buçaj, shpresoj që me këtë veprimtari Vatra shleu një pjesë të borgjit dhe ju dhejësit të saj dhe editorit të Diellit. Profesor arshipipa, shpresoj që në një të ardhme jo të largët, Vatra të i propozoj presidentit të Republikës që profesor arshipipa të marri titullin plotësisht të merituar nderi i kombit. Profesor Pipa mban vetëm urdhën na infrashrit klasit parë. Edhe njëherë ju falemderit dhe në kjo se kryetari nuk ka gjë. Falenderimet e mija të gjithë që s'na latë që mundi që kishim bërë studiusit edhe organizatorët të shkon të kohë. Falenderit. Në shtëpinë e Vatrës sot u përkujtuan 95 vjetori i ditëlindjes së arshipipës.
Federata Panshqiptare Vatra organizoi përkujtimin e kësaj ditëlindje, e konceptuar si mbas disa kumtesave të mbajtura sot këtu në këtë shtëpinë e Vatrës. Mes të shumë pjesëmarrësve në këtë auditorium, është edhe Mysli Mullosmani, veprimtar i dalluar i komunitetit, një mbretëror besnik dhe antar i partisë Lëvizja e Legalitetit, bashkëpunëtor i profesor Arshipipës në disa vite. Si e kujtoni sot Arshipipën në këtë ditëlindje të 95? Po, unë Arshipipën e kam njoft, si që njef burri burrin. S'kom pas punë letërsi e këmena, po, a i ka qenë njeri vujtën, i ka përkrat vujtën të Arshipipën e përkujtoj me malë, po e respektoj jetën e tina, edhe vujtët e tina që ka bënë regjimin komunist, dhe paracitit e tina për jashtë. Unë personalisht nuk e kom ditë të në punë që ka bënë për vatën. A i sa ka bënë për vatën, në për Shqipipën kom hi edhe në vatën. Kërë bënë i kërëta i vatës kom hi. Mas vjetit të hjekë, nuk hjekë me vatën. Në një fotografi që gjakullon këto ditë është edhe veprimtaria e Arshipipës lidhur me aktivitetin e ti antikomunist, ku jeni edhe ju pjesëmarrës bashkë me disa veprimtarë të tjerë. Qëfar ju kujtojnë këto ditë me Arshipipën, kur ju luftonit kundra komunizmit këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Po më duket ajo fotografi që kësit është 1981, bashkë puna e demonstratëve në Kosovë. Arshipipa, gjdo antikomunisti, antislavi, i dhonë kë shpirt, i dhonë kë kuraj, e kështëm me në bëndodh, aty ko është nanë në fotografi që ke po. Si më kënë të biseduhet se a banë lakë në Kasavetë, po të biseduhet të në tërguhet vujtet e popullit shqiptare. A Shqipipa ka qenë një patriot i pazarën në zrushim, kam shumë kujtimi me thonë për to, po. Ju falem dhejtë. Shpirti ti në pasë për atë. Tom Mria, shkrimtar i disa librave, sekretar i përgjithshëm i lidhjes së Prizrenit, aktivist dhe veprimtar këtu në komunitetin shqiptar, është edhe ky një njohës i veprimtarisë dhe aktivitetit të Arshipipës. Në pikpamjen tuaj, zoti Mria, si vjen sot mbas 95 vjetësh Arshipipa? Federata Panshqiptare Vatra këto vitet e fundit ka bënë shumë aktivitete. Por për mendimin tim, të përkujtu sot në 95 vjetorin e lindjes profesor Pipën, e nderon Vatrën, e nderohet edhe komuniteti shqiptar i Amerikës me këtë rast. Unë kam pasë rastin të atakoj personalisht profesor Pipën, mos e tri herë kam përcjell deri në aeroport për këtuhit, edhe gjatë udhëtimit mi pasë edhe bisedat lira. Më kujtohet një rast kur profesor Pipa e përshkruan të vetën në burgin e Durrësit, edhe thot isha afru aty afër Birucov, burgut, edhe isha dy moshatarë të mit, një djalë dhe i vajzë, të nejzë bashti, por kur u ktheva mrena, isha shumë i mërzitun, edhe më shiqon i peshvi, se ka qenë aty në Vicenës për nushi, më thot, a mora shi, pse dukush ka që i mërzitun të sot? Thot, na mori i rininë, kush, na muri i rininë, thot, i tregon atina, thot, shiqo, zbashti do të lutëm, thot, na, sonte, thot, për zoti, për mjohu mush menën, o hesov të unë, si mos ta morin qafë këtë popull, edhe, thot, shumë herë kimi bo dhe lutje. Për mendimin tim, une në të ditë, kur isha të botu librin e Monsinjor Roshit, mora tekstualisht shkrimi se e ka bënë për mundimet i peshvit, Vigjens Përnushit, edhe ashtë i butum a i shkrimi tina. Kam lexuar edhe shumë për profesor Pipën, kemi pasë edhe biseda shumë interesante gjatë periudhë, sidomos gjatë udhëtimit, se bisedat, kur jenë bisedat lira, aty mund është me njoftë edhe zemrën e personit. Një rast i thamë une se u diskutu për Monsinjor Roshin, se si e ka bo vorrin, para se ka monumentin, gurin e vorrit, para se me vdek. Edhe i thash, profesor, ashtë keshë mi u pytë, po ju a keni lonë dishka kështu? Jo, tha, pse? Tha, une menoj mu këthynë, tha, në Shqipni. Po qësh mu këthynë Shqipni? Për shemë, jo, tha, trupin tem, tha, do të ma djegin,
Fa edhe hinin tem do ta hudhin Adriatik në bun, si i ka rjetu me mall ato sende, domethënë do të mi hudhin atje për mu lat rritë trejat edhe unë me konë zbashkë me ata thotë se më kanë mungu gjatë ton jetës. Pra, kjo ishte dashuria dhe malli për Adheun e profesor Pipës, dhe ishte rruga dhe veprimtaria ti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qashtu ka qenë një veprimtari i madh, ka qenë i paluhatshëm, edhe si që keni lëzuar dhe tash vitet e fundit, ky më thonë të vërtetën, u bo edhe, si thomë na atje në Kosovë, u bo dhe se bep për shkatrimin edhe udhëheqësisë shqiptare, pse me poezitë e tij, profesor Pipa e kritikoi shumë, për shembull, edhe jo e kritikoi, po edhe e fyll, edhe veten Verhoxhën. Kur mesa e arshipips u feju për djalin me Meshehut, e thirri zotnin, ai dhe mërë të ulmi këtu edhe para presidiumi, do më thëmë para mbledhjes aty, tash e kritikoi, edhe në fund pasi me Meshehi boni vetvrasje. Do më thonë, se veprën e ti, punën e ti, ky e qoj deri në fund, e qoj për me shkatru edhe atë qeveri, po. Jo, falemderit. E falemderit edhe vatrën shumë, me gjithë se unë jam edhe vatrën, qysh në ditë e para, kërë kam marrë në Amerikë, qysh se në vitin 1978, kërë edhe për herë të parë, kujtuat kërë ka orë kryetari i vatrës, a me dërvishi me disa vatrën aty, edhe më kanë thirë. Edhe prej asaj kohë, unë e kam qenë vatrën edhe, sigurisht, ndoshta ndonjëherë edhe mungoj, por mendoj se jam edhe ndër vatrënët e parë si kosovar unë në vatrë. Pse? Ma tha atë Ahmed Dervishi, kryetari i vatrës, ato më vjen shumë mirë, edhe bashkë nga takim ka qenë edhe Monsinjor Uroshi, ka qenë edhe Ymer Doda, Daud Vothi, janë konë do burra shumë njërë vatrënë. Ju falenderojmë shumë, Zoti Sina. Me një fjalë ju e falenderoni vatrën për këto aktivitete, për kujtimin e këtyre figurave të mëdha të vatrës. Sigurisht se falenderojmë. Edhe muaj më ju thonë se këto vitet e fundit vatra të bo punë të madhe. Edhe vjen shumë mirë, se jam edhe vatran vetë. Ju faleminderit. Në syrin tuaj si nën kryetari i vatrës, si vlerësoni këto aktivitete të vatrës, sidomos kohët e fundit për vlerësimin edhe për kujtimin e disa figurave të mëdha të vatrës gjatë historisë së vatrës, prej fillimit të saj dhe deri sot. Ka pasur takime të tilla dhe për kujtime të tilla për Fan Nolin, dhe tani takimet e fundit kanë qenë për Samir Epishtin dhe takimi i fundit fare është për profesor Arshi Pipën. Kur isha në detyrë në Ministrinë e Mbrojtjes në Shqipëri, padarasin të drejtoj ceremonialin shtetëror për pritjen dhe rivarimin e eshtarëve të Fajkonicës. E kam ndjerë veten shumë krenar që mund të marr pjesë në rivarimin e eshtarëve të kësaj figure shumë të madhe që drejtoi vatrën për një kohë gjatë. Isha i pranishëm në 50 vjetorin e largimit nga jeta të Fan Nolit, një kryetar i vatrës, veprimtar i madh dhe një politolog i madh shqiptar. Po ashtu, sot pata rastin të marrë pjesë në veprimtarinë kushtuar 95 vjetorit të lindjes së Arshi Pipës. Nga pozicioni në kryetarit vatrës, po them se është obligim, është një detyrim të ju bëjmë ndere këtyre korifejve të mëdhej që kanë lënë një gjurmë të madhe në historinë e vatrës, por edhe në gjurmë edhe në historinë e kombit shqiptar. Janë vlerat mëdha kombëtare. Më lejoni të them vetëm dy shprehje për Arshi Pipën. Arshi Pipa është filozof, është poet, politolog, por mbi të gjitha Arshi Pipa është flamurtari i madh i antikomunizmit. Ai ka mbajtur flamurin e antikomunizmit dhe i tillë shkoi dhe brezim dhe brezim që do vinë do ta kujtojnë me nderime shumë të mëdha. Me këtë rast, për gjitha veprimtarit që organizoi vatra, dëshiroj t'i falenderoj drejtuesit, me këtë rast të falenderoj editorin e diellit Dalip Grecën, që ka bërë dy aktivitete shumë të rëndësishme, si për Nolin, ashtu edhe për Arshi Pipën. Të falenderoj televizionin Kultura Shqiptare, të ju falenderoj edhe juve si gazetarë, si edhe të gjithë pjesëmarrësit. Është nderë për ne të ju bëjmë nderim dhe homazh figurëve të mëdha të kombit shqiptar. Ju faleminderit. Zef Bala është një nga veteranët e komunitetit shqiptar këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Bala është antar i kryesisë së Federatës Panshqiptare Vatra, por është edhe antar i bordit të Ligës Shqiptaro-Amerikane. Atëre, çfarë sjell në kujtimet e tua
përkujtimi i këtyre figurave, si që ishte sot figura e profesor Arshi Pipës? Figurën Arshi Pipës nuk e kemi qysh prej nolit e teri me këta, dhe më thonë shkputën një varg i madhë. Por Arshi Pipën pata rast ta njofë përsa fërmi, unë nuk kom s'ka me shtue me këta gjithë parafolësit e mi që folin për para, besoj se s'kan lonë gjo pa thonë, hala. Por më kujtohet një rast, kur ishim të i folë me ta, edhe aje kishtem, kur folke, ishë folke me ashtë pasion për letërsin, sidomos, edhe ishim një bised për punën e alfabetit. Edhe për nga të regon se si, se sa kanë je kesh ata, shkaritit kur e kanë formua alfabetin, kur erdhë fjallë, kur erdhë puna me krijue Gramscin e Çehit. A me vënu psipri, a me vënu funi, ishte julu në ushur në kome dhe po me si i thomi na me kome, me dorë, po më nëthë, kështu tha, i ishin të bisedua, të diskutua, a ja vëndojmë Çehit për sipri këtë Gramscin, a ja vëndojmë për funri këtë Gramscin, a si i vëndojmë, deri tha si erdhe në përfundim edhe i vënuën Gramscin Çehit për funri. Kështu që me rëshiun, na aj na erdhë në kohën matë vështirë që ishtim, dhe më thonë që ishte ty kalue vatra në duart e dikujve që na nuk e dishreshim edhe do kaloj ke vatra krejt në një ideologi tjetër. Edhe aj na u gjetë në kohën e duhur, në vendin e duhur, edhe na prandoj kërkesën, edhe na nuk u, si përfundim, nuk u solëm bashmirë me ta, por ati i shala i pushon trupi e shpirti në matjet i pashtë, e ka krye misionin e vetë, ka bon punë që i rrali shqiptarë, ka bon për komin e për qartin shqiptare, ma shumë se ka bon Arshi Pipa. Kështu pranej edhe kulturë shqiptare i falënderoj shumë për rastet e ngjarjet që po i mbledhe, po i grumbullon e për këtë, i do t'i ketë një histori. Së bashku me gazetarin Dritan Haxhia. Baba e ti janë konë burë mirë. Kryetari i degës e vatrës për Quincy-n, doktor Skënder Myrtezani, ishte pjesëmarrës i kësaj veprimtarie për përkujtimin e ditëlindjes së 95 të profesor Arshi Pipës. Doktor Myrtezani, çfarë kujton Arshi Pipa, profesori, në kujtimet e juaja? Kisha nderin ta njohë doktor Arshi Pipën, kur erdi në vatrën, vitin 1991, sa duket, edhe ishte knaqësi të shofish mënyrën e të menduarit që kishte profesori, edhe dëshirën e madhe që kishte që të shpaloset e vërteta mbi regjimin komunist dhe të gjitha të këqijat që ja la popullit tonë. Por ishte një gjë madhështore, më kujtohet si sot, kur duheshte të miret vendimi, unë isha pjesë e grupit të ngushtë, kur duheshte të miret vendimi për festimin e 28 nëntorit, ishte shumë zemërgjërë, edhe për herë të parë u pajtua të gjitha partit, lëvizjet politike dhe Amerikë ndër në obrellën e vatrës, të festojmë së bashku. Edhe më kujtohet si sot në hotelin Hilton, unë blodhëm 1500 vetë. Edhe një mbres private dhe personale, e di se aji në atë kohë, kështë e kuptuar se unë kam kryë gjimnazin Shqipë në Tetovë, dhe aji i njëhtë rrethanat e arsimit të Shqiptarve në Balkan, edhe kishtë respekt të veçantë për gjimnazin e Tetovës. Ashtu që mund të krenohem që pata rast në jetën time të një kolos komptar si doktor Arshi Pipa. Kur jemi tek figurat e kombit edhe si që janë kolozet e kombit, këta figura që kanë punuar për kombin gjatë gjithë këtyre viteve këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për vitet të tëra, një ndër ta është edhe figura e Mitat Frashit, për cilën ju i keni kushtuar disa komtesa dhe disa përvjetore të keni mbajtur dhe solemnitete, akademie lidhur me jetën edhe veprimtarinë e Mitat Frashit. Çfarë lidhje kanë këto ndërmjet njëri tjetrit, siç janë profesora Arshi Pipa, Mitat Frashi, Noli, Samir Repishti, ose edhe Konica dhe figura tjera të komunitetit?
Un shote kolosët ton kombëtar një energji të jashtëzakonshme për avancimin kombëtar. Qoftë në aspektin shkencor, qoftë në aspektin politik, edhe është një moment, një emërusi për bashkët, për gjithë kolosët ton. Dhe ai është që të hecim përpara, të jemi komp që do të nderohemi në botë, edhe të jemi komp që do të jetë në radhët e kombeve më të zhvilluara të botës. Është një energji edhe është kalon edhe një legat që duhet gjithë ne të rritë të shkojmë mbas. Ata janë, kolosët tonë nuk kanë pas ndonjë shtytje nga të tjerët, po gjithë atë energji e kanë marë nga vetë kombi, nga brënda, janë përfaqësues të vërtet të interesit kombëtar, pa ndonjë like politike anësh. Ja. Ju faleminderit. Me shumë pjesëmarrëse në këtë aktivitet sot këtu në përkujtim të 95 vjetorit të ditëlindjes së profesor Arshi Pipës, ishin edhe të rinjtë të reja të komunitetit shqiptar. Ndërta ishte Agim Kotaj edhe Lindita Hoxha. Si ndjeni ju kur merrni pjesë në aktivitet të tilla kur kujtohen figura të komunitetit, figura të tilla kaq të larta siç janë Arshi Pipa, Samir Epishti, Konica, Fanoli e tjerë? Për mua është kënaqësi se çdo herë si vjen nëpër këtë mbledhje mësoj diçka. Kam mundë me marrë diçka, një leksion për figurave si kena pasin në histori. Edhe për mua është qef, kam një farë lloj si thon inspiration. Edhe mba qefi kur i shoh këta figura, edhe mundem, domethënë të hapet pak mendja se çka mundet me u arrit në këtë botë, si kur këta, si gjyshi jem, si ka kenë në burgesh, si shumë djetarë, si Arshi Pipa, si kanë arritë shumë gjanët mira. Atëherën, të hapet me një, dhe me thanë, mund është me arritë diqa ma shumë, mund është me kuptu gjanë ma shumë për një pikë pamje matë malë, se sa veç mrenë në shpi, ose një komunitet, po me hapë me një për ta në botën. Lindita, you have to speak English. Jo, nuk është problem. Edhe unë sikur mesat e Hoxhës, për mua një mbledhje sikur kështu është shumë interesante, shumë inspirational, sikur tha Gimi, se familja jeme janë kanë shumë nacionalista, e kjo për mua është diçka një surplus me pa shqiptarët bashkë. Shumë faleminderit, sukses. Gazetari Dalip Greca, editori i gazetës Dielli, është organizatori i kësaj përkujtimore në 95 vjetorin e ditëlindjes profesor Arshi Pipës. Zoti Greca, ju sot para fillimit të këtij aktiviteti thatë se kishit perceptuar këtë aktivitet dhe këtë veprimtari ndryshe nga aktivitetet dhe veprimtaritë të tjera. Si e perceptuat pra? Ne në fakt në mbledhjen e kryesisë së Vatrës kishim diskutim, kishim dy teza. Ti festonim Arshi Pipës 20 korrikun që ishte ditë vdekja e tij apo 27 korrikun që ishte ditëlindja. Fitoi teoria e dytë që ne ti festonim ditëlindjen dhe ta mendonim profesor Pipën sikur po na rihynte prapë në Vatër, ashtu siç hynte dikur kur ai ishte kryetar i Federatës Vatra dhe editor i gazetës Dielli. Dhe në fund siç e dëgjuat, unë thash se Vatra me këtë rast po i kthen një borxh profesor Arshi Pipës, nga që mendimi im është që nuk është vlerësuar as nga Vatra ashtu si që meriton, nuk është vlerësuar as nga Shqipëria ashtu si që e meriton. Arshi Pipa është tamam ai princi i letrave shqipe që e ka bërë shumë të njohur Shqipërinë dhe kulturën shqiptare në shumë gjuhë, në italisht, në frëngjisht, në anglisht, në gjermanisht. Botimet e tij e kanë përmendur emrin e Shqipërisë dhe konceptet e filozofisë ose konceptet e kritikës mirëfillt letrare, ose kanë sjell atë që quhet ferri danteski burgjeve shqiptare përmes elegjive të dhimbshme që të trondisin. Shumë borxhe kemi Arshi Pipës. Lidhur me veprimtarinë e Vatrës këto të dy dekadat e fundit, ose dekadën e fundit ku ju jeni dhe editori gazetës Dielli dhe antari kryesisë së Federatës Panshqiptare Vatra, përkujtimi i këtyre figurave, sidomos në dy dekadat e fundit, si që janë kolosët e kombit, a mendoni se Vatra ka shlyer një borxh në përkujtimin dhe nderimin e këtyre figurave të mëdhaja të kombit shqiptar?
Un mendoj që borgji asnjëherë nuk shkluhet, ne për herë duhet i sjellim në kujtesë ata që i dhanë emër vet Vatrës, ata që i dhanë emër kombit shqiptar. Ne bëm me rastin e ditëvdekjes Fanolit, bëm një simpozium që pat vlera dhe u përcoll në fakt u përcoll edhe nga media, por ishte një nisme mirë që ne po vazhdojmë të ashtim me arshipipën. Po ashtu, kjo ishte në mars. Një muaj më pas në prill, ne duke festuar ditë themelimin e Vatrës, për vjetorin e saj 103, ne ngritëm një figurë, një nga bashkëthemelusit e Vatrës, krahun e djathtë të Fanolit, në gjithë rrugëtimin e tij, sidomos pas 20-s, Kristo Kirkën, për të cilin sot ju dëgjuat edhe poemën që e recitoi Nazo Veliu, që i kushtohet një figure brillante, figurës Kristo Kirkës, bashkëthemelusit të Vatrës, apo elegjitë e tjera të tij. Gjithsesi, ne kemi edhe figura tjera të Vatrës që nuk janë përkujtuar, nuk janë kujtuar, nuk kemi pas kohë që të paktën të përkujtojmë edhe në gazetën Dielli. Gjithsesi, këto kohë të fundit, duke lënë më njanë modestin, ne kemi dalipi të paktën, si editori Diellit, është përpjekur që të nxjerrë nga pluhuri, figura tilla si që ka qenë Nelo Drizari, një figur brillante, themelusi zërit Amerikës, për herë të parë, editori Diellit në vitet vështira, në 36-39, intervistusi i vetëm, gazetari i vetëm shqiptar këtu në Amerikë, që ka intervistuar Aleksandër Mojsiun, me plot të pandeura, me plot misterje, do më dhe, ne nuk e njihnim këtë si figurë. Me gjithë se kote fundit ka filluar të përkthehet edhe vepra e tij në Shqipëri. Po kemi edhe figurat tjera, për shembull ai që bashkoi arbëreshët me komunitetin shqiptar të Amerikës, Peter Chicos, ka mbetur në harres, nuk e kemi kujtuar. Ai është nismëtari i bashkimit të gjithë diasporave shqiptare në përbot, po që jetë shkurtër dhe pas i bëri 60 vjetorin e Diellit, ai nuk mundi që të realizoj planin e vetë që e kishte të konceptuar dhe e kishte të planifikuar që e nesërmja të shërbente një bashkimit të gjithë diasporave shqiptare, ku do që jetonin nga Italia, nga Amerika, nga Argentinë dhe ku do ku jetonin shqiptare. Gjithsesi ka shumë figura tjera që presin zbardhjen e tyre, ndriçimin e tyre dhe Vatra do t'i bëj ato më së miri. Duke parë në këndë vështrimin e përkujtimit sot 95 vjetorit të ditëlindjes së profesora Arshi Pipës, cili ka qenë mesazhi që kanë përcjellë këto aktivitete? Dhe natyrisht ndalemi tek figura e profesora Arshi Pipës. Mendoj që studiusit kishin bërë një punë të mrekullueshme dhe mesazhi ishte vlerësim i Arshi Pipës, ndriçim, ne ndriçojmë veten nëse ndriçojmë veprën e arshipipës, sepse në fakt diaspora shqiptare është shumë borxhli. Me përjashtim të Anton Çefës që ka bërë është përpjekur ta zbërthej figurën e tij në kompleksitet, apo të Astrit Lulushit që ka kapur esencën e Montales, apo të studimeve të sotshme që erdhën nga Mitat Gashtje dhe Frank Shkreli, unë besoj se është vetëm një grisje e cipës së plurit të harresës edhe futja në thelbin e veprës arshipipës. Ju faleminderit, suksese. Ishte kënaqësi. Pra, teleshikues të nderuar, ishim me televizionin Kultura Shqiptare këtu në Shtëpinë e Vatrës, ku përkujtuan 95 vjetori i ditëlindjes profesor Arshi Pipës. Falenderojmë gazetarin Dritan Haxhia për realizimin e këtij programi, si dhe personelin e stafin e televizionit Kultura Shqiptare. Suksese dhe miru pafshim në takimet dhe emisionet e arshme të televizionit Kultura Shqiptare.